Zonja dhe zotrimin broma, mirë se po ritakohemi në debat. Në hetim prej një viti me akuzën e shpërdorimit të detyrës për koncesionin e sterilizimit të shëndetësisë nga SPAK dhe me një dosje që tashmë ka shkuar për gjykim, Ilir Beqja, një nga ministrat më të rëndësishëm të mandatit të parë qeverisës të socialistëve, u arrestua sot për një tjetër çështje. Prangat për ish-ministrin e shëndetësisë sot u hodhën për akuzën e korrupsionit për fondet e donatorëve dhe fshehje të pasurisë. SPAK thot se Beqja ka abuzuar me fondet e Bashkimit Evropian, gjatkohës që drejtonte agjencinë sa SPAK, me rëndësishme se një ministri. Po ashtu janë arrestuar dhe dy ish-vartës të tij. Masa janë dhënë edhe për bashkëpunëtorë të tyre për përfitimin e shumave të mëdha, përmes faturave fiktive, për shërbime të pakryera të lëshuara nga biznese të ndryshme në kryeqytet. Ky hetim në fakt ka nisur pas gushtit të shkuar, ku edhe Beqja po hetoi për çështjen e parë nga SPAK. Për këtë zhvillim të ri në dyert e drejtësisë flasim në pjesën e parë të debatit për sonte dhe më pas shkojmë tek opozita dhe protesta e datës 11 korrik. Në bashkohë sonte në studion e debat Arman Berami, reporteri ADCNN, me mbroma dhe mirë se vini Arman. Me mbroma, mirë se u gjej. Me analizën ndihmon zoti Petor Nesturi, me mbroma dhe mirë se vini dhe zoti Arion Sulo. Me mbroma, faleminderit që jeni pjesë e debatit. Pas pak bashkohet të studion e debat edhe zonja Elizabeta Ymerej, por ndërkohë po elis Armandin. Arman, në pritje për të shqyrtuar për një tjetër akuzë dhe një tjetër dosje, megjithatë SPAK duket se ka progresuar me një dosje që ishte pak më anonime në relacion me emrin Ilir Beqja. Dosja e sa SPAK që sot e çoi në pranga. Për çfarë flitet konkretisht në të dosi që besoj se tashmë ke pasur mundësi të paktën në mënyrë të përgjithshme ta studiosh? Në të vërtetë, Alba, kjo dosje nuk mund konsideret anonime, është më e vonë në kohë se sa dosja e sterilizimit, edhe për kohën e nisjes hetimit, po edhe për kohën kur ka ndodhur veprat që dyshohen të jenë konsumuar nga ana e SPAK, nga i zyrtarët lartë, siç është edhe zoti Beqaj, bëhet fjalë për një hetim të nisur në shtator të vitit shkuar, kujtoj dhe theksoj në një kohë që ish ministri i shëndetësisë ishte ndërkohë subjekt direkt i punës prokurorëve të posaçëm për faktin se ndaj tij po zhvillohej një hetim, ishte në zhvillim e sipër, një hetim ku ishte i dyshuar për shpërdorim detyre sa i takon kontratës koncesionare të sterilizimit, kontratës 100 milion euro të sterilizimit. Në të njëjtën kohë SPAK ngriti dyshime bazuar kjo në komunikime telefonike dhe në hetime paralele, ngriti dyshime dhe për palishmëri tjera të konsumuara nga ish-ministri i shëndetësisë, por kësaj herë jo si ish-ministër, por në pozicionin që ai mbajti pasi la çelësat e Ministrisë së Shëndetësisë drejtimin dhe kur mori drejtimin e agjencisë sa SPAK. Një agjenci e posaçme në varësi të kryeministrisë, një agjenci që koordinonte, menaxhonte dhe mbikëqyrte lëvrimin dhe shpenzimet, po themi, të fondeve të Bashkimit Evropian. Ajo që ka ndodhur dhe që ka ngritur si dyshime prokuroria deri në këto momente është fakti që Ilir Beqaj, në bashkëpunim me një lidhje të ngushtë të Ermal Kurtulaj, që në këtë rast ka qenë drejtuesi një prej projekteve që do t'i mbikëqyrej puna nga agjencia që drejtonte zoti Beqaj, por që në të vërtetë ishte ndaj e theksova një lidhje e vjetër miqësore, ti një njohje e vjetër miqësore, kishin qenë në disa institucione, kishin punuar së bashku gjithmonë në marrëdhënien e varësisë shef zoti Beqaj dhe vartës Kurtulaj. Ermal Kurtulaj. Edhe këtë herë prokuroria e posaçme ka ngritur dyshime se në bashkëpunim me njëri tjetrin, por edhe me personat tjerë për cilët janë caktuar masa sigurie ditën e sot me masa cilët edhe janë ekzekutuar, këta dy persona kanë abuzuar me fondet e Bashkimit Evropian në Shqipëri. Me fonde që duhet thënë janë taksa pagues, janë para të gjeneruara nga taksat qytetarëve Europian. Si pas prokurisë posaçme, janë të paktën 8 shërbime të prokuruara, pra 8 procedura tenderuese në kuadër të veprimtarisë të kësaj agjencie, të cilat ka pasur abuzime duke krijuar dhe duke konsumuar këta persona që janë dyshuar element veprës penale që nga korrupsioni pasiv dhe aktiv i funksionarëve të larshtetror, por edhe fshehjet pasurisë, por njëkohësisht edhe ato të mashtrimit me pasoja të rënda. Ka rezultuar sipas prokurisë posaçme që të paktën në 8 raste procedurat tenderuese janë bërë thuajse krejtësisht fiktive, gjithçka ka qenë në mbikëqyrjen e zotit Beqaj, duke përcaktuar që nga mënyra se si do të bëhej, rënja në dakordësi, pra ishin paracaktuar fituesit dhe më pas procedura bëhej vetëm në formë fiktive dhe bëhej vetëm
për të pasur një praktikë dokumentare, por mbasi kishte ndodhur gjithçka. Pra në të tëta rastet e tenderimeve është zbatuar e njëjta formulë abuzimi, pra ishte gjithçka në proces fiktiv. Në tëtë raste prokuria posaçme pretendon të paktën që të gjitha procedurat kanë qenë të paracaktuara dhe ka qenë në shkrimi i zotit Beqaj dhe direktiva po themi të zotit Beqaj që nga lloji i prokurimit, të ngritja e komisionit të shkresa që i dërgohet fituesi, dokumentacionet e hartuara. Një rast që nënvizohet dhe në njoftimin e bërë ditën e sotme nga ana e prokurisë posaçme është pikrisht një nga ato evente, një event i datës i ndodhur një konferencë nga data 3 deri në 5 prill, për cilën saspa ka shpenzuar 125.000 euro, kaq ka qenë procedura e prokuruar, por në të njëjtën kohë rezultonte sipas pak që për të njëjtin event, një event i cilësuar një event mjedisor si festa, për të njëjtën çështje dhe për të njëjtin event kishte bërë një procedurë tenderuese edhe Ministria e Mjedisit në një shifër krejtësisht tjetër. Pra, e anëvruar fonde edhe nga buxheti i shtetit shqiptar, por edhe nga SASPAK për të njëjtin event. Arman, për cilin vit bëhet fjalë ky tender, meqense në 2022-shën është në prill të vitit 2023. Në nga data 3 deri në 5 prill 2023. Dhe rezulton që të dyja autoritetet, po themi kontraktore në këtë rast, qoftë SASPAK, qoftë Ministria e Mjedisit, të dyja kanë kontaktuar të njëjtat shoqëri tregtare për përgatitjen dhe për mirë menaxhimin e gjithë cili ishte tenderi i real, cili ka lëvruar fonde të realisht, pra si nuk pas, ka qenë tender fiktiv. Sipas prokurisë posaçme, i vetmi shpenzim dhe i vetmi ofrim që e shërbim që i është ofruar këtij eventi ka qenë një shpenzim prej 4.1 milion lekë të rinj, që është bërë nga një restorant që ndodhet në një zonë të lakmuar shumë, fare pranë qendrës kryeqytetit, aty ku edhe pasuri për cilën prokuria posaçme pretendon se është një pasuri e fshehur e ish-ministrit të shëndetësisë. Pra bëhet fjalë për të njëjtin restorant, pra nga 125.000 euro për cilat ishte bërë prokurimi, 4.1 prej tyre vetëm ishin shpenzuar realisht. 4.1, por edhe kjo shifër sipas prokurorisë posaçme është një shifër mbase e fryrë, pasi shërbimet dhe shpenzimi real ka qenë edhe më i vogël se kaq. Sipas dosjes, lëvrimi i fondeve edhe nga dikasteri ministror edhe nga SASPAK-u ishte në DNA të njëra tjetrës apo ishin bërë në mënyrë të mëvetësishme? Nuk mund ta them në këtë moment nëse ka pasur një mbase koordinim apo ka pasur dieni respektive, por derisa nuk kemi të paktën zyrtarë të Ministrisë Mjedisit, deri në këtë moment nuk kemi dieni për një përgjegjësi penale ndaj tyre apo mes masave të caktuara ditën e sotme. Nuk kemi mbase për Ministrinë e Mjedisit ka qenë, po themi, një procedurë standarde, pa dieni dhe një procedurë standarde dhe normale e këtij rasti. Zoti Sulo, kishit një pyetje për Armandin? Po, për SPAK, a e se të njoftimi për shtyp nuk e specifikonte, nuk e sqaronte që këtë pjesën e kësaj këtij organizimi të quajtur festa për nga Ministri i Turizmit, diçka për turizmin ishte. Turizëm dhe mjedis. Ideja është, pyetja që kam unë është mandi SPAK, a e ka sqaruar, nuk është bërë fare aktiviteti, janë futur lekët në xhep, apo është bërë një fare aktiviteti me çmime të fryra? Aktiviteti është bërë, por është bërë një farë aktiviteti, si ju e pohoni, me çmime të fryra. Pasi vetëm nga SASPAK prokurimi ka qenë 125.000 euro, ndërkohë që shpenzimi i bërë dhe i ofruar, po themi, nga SASPAK, ka qenë vetëm 4.1 milion lekë të rinj, 41 milion lekë të rinj, që po si pas pak është e fryrë si shifër. Dhe ajo që ka duhet saksohet, të gjitha këto veprime, por edhe në procedurat e tjera të nderuese, janë përpjekur të mbulohen duke kontraktuar personat tjerë, duke prodhuar fatura fiktive për shërbime që nuk ishin ofruar dhe në thelb pjesat paktën shërbimet ushqimore për këto darka apo vakte që ishin për llogaritur aktiviteteve janë mbuluar nga po ashtu nga restoranti që dyshohet sipas prokurorisë posaçme të jetë në pronësi të zotit Beqaj. Para shumë ishte kjo formula që përdoren në këto tenderime fiktive. Por që kontrollohej nga Ermal Kurtulaj. Momenti tjetër që nënvizon SPAK në lidhje me këtë çështje, përveç këtyre 8 procedurave tenderuese të dyshimta, ku dyshohet të ketë pasur abuzim edhe vjedhje madje me profit duke përfituar pra ish-ministri apo edhe zoti Kurtulaj, është edhe momenti i fshehjes pasurisë nga zoti Beqaj, ku
Janë dy momente, momenti parë është pikrisht ky restorant, i ndodhur në zonën e Kalas në kryeqytet, ku fillimisht pas ndërtimit të atij restoranti dhe hapjes të bashkëshortja, zotit Beqaj, ka qenë pjesë takuese, ka pasur 15% të aksioneve, më pas ajo ja ka dhuruar ortakut tjetër këto aksione, por megjithatë si pas prokurorisë posaçme, ngrihen dyshime të arsyeshme, se në të vërtet ka qenë në zotërimin e zotit Beqaj dhe se interesat pasurore të zotit Beqaj janë mbuluar nga ana e Ermal Kurtulajt, i cili pra, pashu, edhe 15% edhe durimi ishte fiktiv. Nuk figuronte të ishte i punësuar apo të ishte administrator, por që në të vërtet bënte administrimin e restorantit ku përfitues fundor ishte zoti Beqaj. Dhe po ashtu një pasuri tjetër që dyshohet të jetë pasuri e fshehur e zotit Beqaj është një automjet Volkswagen Touareg, një automjet me të cilin figuroni i regjistruar në emrin e Ermal Kurtulajt, por si pas SPAK është një automjet që është pasuri e fshehur e zotit Beqaj. Kjo e provuar me faktin se në shumë raste, në një periudhë të gjatë kohore, policia rrugore kanë marrë masa administrative ndaj këtij mjeti, kur në timonin e tij, në drejtimin e tij ishte shoferi i zotit Beqaj në SPAK, po ashtu zoti Beqaj në sistemin tim se rezulton që disa herë është larguar jashtë vendit në bordin e këtij automjeti që rezulton në emër të Ermal Kurtulajt. Dhe citohet edhe në dosjen e prokurorisë posaçme fakti që disa herë zoti Beqaj, dhe ky është e ditur botërisht, ne kemi përcjellë në edicionet tona, zoti Beqaj edhe ka ardhur në prokurorinë e posaçme teksa vinte për llogari të detyrimit për paraqitje, mas që e kishte për dosjen e sterilizimit, disa herë ka përdorur këtë automjet që edhe është gjobitur para ambienteve të SPAK për shkak të parkimit gabuar, gjithmonë në emrin e Ermal Kurtulajt. Pra edhe në SPAK me të njëjtin automjet, ndërkohë siç paraemëruam, zonja Elizabeta Ymerej është bashkuar në studion e debat, mirëmbrëma dhe mirë se vini. Mirëmbrëma dhe mirë se u gjeta. Zonja Ymerej, çfarë më thoni për çuarin në prangat Ilir Beqës sot, në fakt me një dosje për cilën kishte më pak pritshmëri se për sterilizimin? Shikon. Ishte pikërisht dosja e SPAK për cilën po na jep detaje Armandi sonte. Përposa asaj që ju keni prezantuar dhe kohë më përpara, ka patur një hetim të dytë për zotin Beqaj dhe që është rasti i konkluduar sot me një sigurimi. Ajo që shihet është një kujdesje, një përkujdesje e prokurorisë së posaçme që në njoftimin e saj zyrtar të pasqyrojë me detaje ajo çfarë është hetuar, duke specifikuar 8 raste konkrete në të cilat ata mendojnë dhe janë nënshtruar një hetimi të mirëfill ku kanë konkluduar që janë gjetur prova të mjaftueshme për ta vendosur me një mas sigurimi, siç është ajo e arrestit në burg. E specifikoj këtë pjesën e njoftimit të detajuar të prokurorisë së posaçme, ndryshe nga sa kemi parë në rastet e tjera, për efekt të faktit ndoshta edhe për interesin e lartë të shtuar të publikut në ndjekjen e çështjeve në hetim të zotit Beqaj. Kishte një konsumim shumë të madh të pjesës së bisedave të bëra dhe kritikave për të thënë edhe deri në fazën e një lloj presioni qoftë pozitiv, qoftë negativ të ushtruar ndaj organit të prokurorisë, por mos vendosen në një masë sigurimi më të rëndë në rastin e hetimit të parë të bërë kashi ish ministrit të shëndetësisë. Ajo çfarë shihet është që prokuroria posaçme ka arritur të evidentojë si të dyshuar faktin penal dhe disa prova konkrete në të cilat ajo është mbështetur. Ndërsa në argumentim të faktit që ndoshta do flasim më vonë për masën e sigurimit dhe pse kjo pikërisht kjo masë sigurimi, kjo është në diskrecionin e çdo prokurori të çështjes në fakt, që mendon që baza më e përshtatshme në rastin konkret është ajo e arrestit në burg, dhe që ka mbushur mendjen gjykatës me provat e paraqitura, duke argumentuar edhe dyshimin që mund të largohet, mund të prish provat ose elementet e tjerë, kushtet dhe kriteret e përcaktuara në ligj. E çuditshme ose më sakt e rëndësishme për të argumentuar nga ne apo për të bërë objekt analize, është pjesa se si është realizuar ose si ka ndodhur që po prap në kushtet në të cilat zoti Beqaj ndodhej në kuadrin e një hetimi prej shumë vitesh në kuadër të çështjes atë ashtu quajtur të sterilizimit dhe ndërkohë po prap vazhdon në aktivitetin e tij të vijueshëm në raport me shkeljen e ligjit të pretenduar që të mos i heqim të drejtën askujt në kuadër të një dyshimi të arsyeshëm akoma dhe në rangun e provueshmërisë totale. Kështu që ajo që shohim ne në rang juridik është pjesa që lidhet me një hetim të detajuar. Prokuroria e posaçme ka evidentuar shifra konkrete, nuk është treguar e kufizuar edhe në dhënien e këtyre shifrave,
konkrete, pra ku ata mendojnë që ka patur një faturim fiktiv, shka do me thënë që në rangun hetimeve janë zhvilluar jo vetëm mbledhje dhe e të dhënave dokumentacionit dhe krimit në dyshimi në bazë të atyre, por dhe një analizë që lidhet me ekspertim të mundshëm që mund ta ketë bërë prokuroria në rastin konkret për të konkluduar më pas në një dyshim të arsyeshëm të bazuar në prova. Kështu që vendosja në pranga me mas sigurimi arrest në burg e ish ministrit të shëndetësisë për çështjen konkrete është vijim i një pune të prokurorisë së posaçme për të hetuar një ngjarje për cilën ishte ngritur një pretendim që kishte ndodhur një fakt penal. Mënyra se si është vepruar, pra vendosja e personazheve të afërta dhe të punësuara edhe në detyra shtetërore në raport me personin e hetuar, duke përdorur ata edhe në drejtim të krijimit të marrëdhënieve fiktive për të krijuar rezultatin dhe për ta bërë atë si real, është më pas skema përdorur nga personazhe që kanë subjekte që kanë vepruar në bashkëpunim me njëri tjetrin, po prapë në rangun e njëjtë. Të njëjtët personazhe, fakt, zojmera ju me të drejtë vut në duke që ndryshën nga njoftimet e së kaluarës, edhe kur kemi të bëjmë me protagonistë që vinë nga kasta politike, kësaj radhe në njoftimin e drejtësis ishin kujdesur dhe nuk ishin rezervuar për detaje, por ishin kujdesur dhe ishin shumë koncis. A mos ndoshta ishte fal këtij presioni të vazhdueshëm që u bë sidomos për figurën e Beqës dhe donit na demonstronin që është hyrë miti i paprekshmërisë për të? Shiko, unë nuk dua ta lidh me këtë pjesën e thyrjes së mitit të paprekshmërisë ose jo. Në çdo prokurori, duke përfshirë edhe prokurorinë e posaçme, unë jam e bindur që ka individ, pra ka prokuror, ka hetues, ka oficer policisë gjyqësore që kanë vullnetin e mirë për të hetuar dhe nisen për ditë duke shkuar në punë me këtë vullnet të mirë për të hetuar dhe për të realizuar detyrën që është caktuar dhe që me dëshirë e kanë pranuar ta kryejnë. Kështu që e paru këtë këndvështrim, nuk dua të argumentoj ashtu. Unë e shoh prokurorinë si një organ që është gjithmonë për të kryer hetime dhe nuk e lidh fare në periudha kohore nëse ka mit paprekshmëria apo pandyshueshmëria, ku diun se çfarë. Këto pastaj janë elementë të tjerë ku futen gazetaria nga njëra anë, politika nga ana tjetër. Çfarë i bën këto çështje të rëndësishme për tu argumentuar, për tu analizuar, jo vetëm në rangun juridik, sepse unë jo më kotë theksova. Edhe nga pikpamja e jurisprudencës, është mirë që personazhe të tilla, subjekte të tilla në hetim, kur kanë një fakt penal të argumentuar, të bazuar në 2, 3, 4, 5, 6, ku diun se çfarë, se sa episode, dhe prova, e bëjnë dhe opinionin publik nga ana tjetër të mendojë dhe të gjykojë mbi atë çfarë u pasqyrohet, dhe jo vetëm mbi atë çfarë ne flasim në panele mediatike, dhe mbi atë çfarë përfaqësuesit politik i u referohen në daljet e tyre publike. E vërtet, transparenca në të gjitha çështjet, ku ka të hetuar personazhe të cilat janë të përfshira në një periudhë, në disa periudha apo gjatë gjithë jetës së tyre në politik, gjithmonë ka tendenca për t'i kanalizuar qoftë veprimet e prokurorisë, qoftë veprimet e drejtësisë, qoftë veprimet e gjykatës në një këndvështrim tjetër. Dhe këto zbehin në fakt punën që ata kolegë bëjnë, se tani u bëra si Jon Velia dhe i them kolegë. Por dhe zbehin në të vërtetë edhe misionin për të cilat janë. Fakt, ju me të drejtë i thoni koleg, kështu që mos u kompleksoni. Jo, kompleksim pozitiv. Pozitiv sigurisht. Sot Isulo, ai prishi Spaku festën e Dramës sot, kishte 60 vjetorin dhe në fakt për ironi të fatit pranga të Ilir Beqës po i vjesh në duar në kohën që një pjesë e mirë e ministrave po i bënin një fest surprizë kryeministrit për ditëlindjen e tij. Unë mendoj se jo. Programën e pash aktiv një mëngjes me postime për lëvdatat e qeverisë ndaj qytetarëve për Thuman Kasharin. Fatkeqësisht edhe ky arrestim pritej ishte marr vesh. Ajo që Rama nuk do të donte, ose që realizuar është që çuditërisht Spaku aty ka shkuar. Ka zvaritur për vitin, më në sa vite ka sterilizimi? 5, 6, 4? Është... Jo, e kam të më në di 4, 5, po është... 2019, në kemi 5 vite tim për 100 milion euro. Ka qenë një nga kallëzimet e para në Spak, në nismaturi. Atëre, kemi 100 milion të sterilizimi, 100 milion euro, që është koncesioni deri në përfundim, i cili 40% është sekuestruar,
por administratori i sterilizimit, i procesit, është njeriu i Ilir Rapaj që sot është në Burg biznesmeni që kishte në Itali firmën e famshme me 2-3 punëtorë. Pra, administratori vazhdon të jetë ai i emëruar nga i akuzuari dhe i arrestuari Ilir Rapaj të sterilizimit. 6-5 vite hetime, një nga çështjet kryesore të zotit Rama dhe kësaj qeverie që janë koncesionet në shëndetësi vazhdon të jetë e pambyllur. Zoti Begja ka marrë aty një akuzë, por së fundmi, dhe çështja është gati për gjykim, po çështja është në fazë paraprake, po zvarritet, është dërguar nga prokuroria për për gjykim. Zoti Beqaj ka akuzë zyrtare të shpërdorimit të tyres, por ende nuk ka një vendim nga gjyqtari paraprak për kalimin apo jo për gjykim dosjes. Për shkak të zvarritjes, ankesa quar janë këtu pranga nuk e pezullon. Ankesa dy ska se ndikim, ska se ndikim si në çështjes për gjykim. Vetëm për të dhënë kohë pandehur dhe të njihen me materialin e plotë dosjes. Me saksinë vet këtu kemi shpërdorim detyre, sepse Ilir Beqaj nuk ka arritur sipas SPAK-ut që të evidentoj që të kap në moment që komisioni tenderave që vlerësonte ofertat për sterilizimin kishte konflikt interesi dhe vlerësoj ofertën më të lartë. Kjo dhe nga juristë të PD-së është e pranuar që ha mjaft diskutim, nuk është kompetencë e ministrit. Që ministri, titullari i ministrisë të bëj këtë. Pra po ju them. Kjo në rastin e dosjes së sterilizimit, që ishte edhe pritshmëria për çuarin në pranga që ndodhi ditën e sotme. Dhe e cila në studion tuaj kam thënë dhe është mendimi im që ai ka pasur një mbrojtje politike apo edhe njerëzore, shoqërore, po politike mbi gjitha, se pyetja ishte për Ramën, nga kryeministri. Dhe ajo çështje është zvaritur sot dhe ja ku jemi. 2. Sot që flasim duket që dosjes e cila po e mbante imun i ka ardhur skadenca. Është një dosje tjetër që prevaloi dhe i shkoi në pranga sot. Dosja më e rëndësishme, kjo dosja e dytë doli në këtë dimër, në fund në ndorin e këtij e vitit 2023. Kur edhe filluan hetimet. Kur filluan hetimet dhe këtu shifra prandaj pyeta mandi për 125.000 euro. Ato nuk janë 125.000 euro në total, po diçka është shpenzuar për ato. Aty ka dhe fatura 1.000 euro. Po, ka. Shikoj, 125.000 euro zoti Sulo ishte një prej procedurave tenderuese nga cilat ishin shpenzuar vetëm 4.1 milion. Diçka do bësh me ato? Do bësh sepse është nuk do ti marrësh ti fusët të gjitha në xhep siç ndodh. Ty ne ka fatura 1.000 euro. Pra, SPAK-u po them, sa i penguar ose sa e ka realizuar Rama mbrojtjen e mikut të vet. Unë them e ka realizuar në një masë të konsiderueshme, që nuk është humbje e madhe. Pse? Se Beqaj është tashmë një ushtar i lodhur i tij, një pjesëtar i ishi majorancës. Ai ishte drejtori i SPAK-ut, kur ai ishte për sterilizimin ose kur ishte për sterilizimin, ai vuri drejtori të SPAK-ut. Kur ishte drejtori i kur ishte nën hetim për sterilizimin, ai e nxori me Macronin të fërmisë. Sulo, mos harroni dhe kaq ish, kaq i vjetruar dhe kaq i dobët nuk ishte zoti Beqaj sepse SPAK-u u themelua në tetor të 2022-shit. Pra, akoma nuk ka mbushur 2 vite të plota punë dhe funksionimi dhe zoti Beqaj u detyrua të jepte të dorëheqje. Pyetja provokative është. Pyetja është si ka mundësi tani që për 1.000 euro, për dreka dhe darka, për festa, për pritje, për cilje me popullin dhe me zyrtarët e BE-s, apo me projektet e BE-s, i shkohet në pranga? Mos bëhet kjo për të ulur masën e dënimit? Mos bëhet kjo për të thënë që sterilizimi nuk preket? Dhe preket, prevalenca e një dosje me predispozit më të lehtë penal. Po, dosja, do me thënë, ti gjukohër si etosh, do gjukohër si ministri i qeverisë 4 vjet që ke bërë një nga shtyllat sterilizimin, që ai e mbron, ka dalë kryeministri me gëshër dhe me pinca dhe ka thënë ja çfarë kishim dhe ja si po, e kemi. Po mos harroni se SPAK ishte një super agjenci që kishte kompetenca dhe po të doni edhe fonde më shumë se sa një ministri ose dikasteri zakonisht. Më krahasot dy çështje, që të thash, 100 milionë i paguajmë sot akoma. 100 milionë i vazhdon të paguajmë. Shërbimi ka ato që ka pro dhe kundër për shërbimin, për kursimin, për laboratorin e falur. Këto janë fakte. Këto janë fakte dhe kanë 6 vjet. Njësoj si 8 procedurat fiktive të tenderimit të rastin e SPAK. Për dreka dhe darka, për fatura 1.000 dollarë. Tani rëndesa, pra, unë kam ju e keni tek rëndesa penale dhe fakti që në atë rast ka qenë ministër politike dhe në atë rast ka qenë drejtues agjencie. Sepse SPAK është mirë pritur për të shpërshtjell korrupsionin e madh të zyrtarëve, jo korrupsionin e vogël. Ky është një korrupsion i vogël me
korrupsioni gigant që ka ndodhur këtu. Nuk diskutohet që akuzat nuk janë rast korrupsioni quhet, dhe nëse flasim për 10 lekë të abuzuara nga zyrtarët publik. Edhe korrupsioni i vogël ndeshkueshëm është, nuk kuptim këtë. Atë e pash, dhe pse jam mbarova. Dhe pash sepse është korrupsion pasiv i zyrtarëve të lartë. Akuzat tani. Pasiv dhe aktiv, nëse flasim edhe për dy shoqëruarët e tjera, aktiv është për ata që personat që ja kanë dhënë Landways, çfarë është ajo kompania që ka organizuar eventet. Por ka një atë kujdesin që tha zonja Meraj, unë e marr e vënë çik kujdes të thonjza në gjithë strategjinë, që ka mendim gjithmonë që ka një kujdes për të dënuar për dreka darka dhe jo për të vajtur në zemër të problemit, në zemër të korrupsionit madh që janë koncesionet, inceneratorët dhe gjërat e tjera. Po një dosje tjetër e cila tashmë ka shkuar për gjykim, por le të presim të shohim daton nga 2019. Kishim Ramën. Ramën për ballë, Rama po the, ju them, i e akuzuar, i pyetur ose para 3 vjetëve në një studio A4, ka dalë, sepse me që koncesioni sterilizimit ka vite që jetoj, ka dalë me pinca. Doli para 6 muajsh i mbrojti prapa, e mbani mend që vajti te shkoi te senatori Umi dhe i mbrojti prapë sterilizimin. Në qoftë ai do të jetohet, do të arrestohet për sterilizimin, do të dënohet, në qoftë gjithmonë duke të paraqitur provat në gjykat, atëre kemi një goditje. Pra ndoshta dhe hierarkia e prekur do të jetë më pesh. Po, sepse të bie sterilizimi zotëri ti me sterilizimin ke marr votat, ke thënë unë kam zhduar shëndetësim. Ne pam shëndetësim te onkologjiku, ha. Po themi që kjo është një dosje që e godet atë. Po kështu dializa, check-up, analizat laboratorike janë të tre anëtimë. Që të gjitha janë epizode të këtij hetimi për cilën ne po flasim. Janë hetime më vete. Po fshihet edhe emri do të bëhet që ata janë hetime më vete dhe arrestohesh për dreka darka. Ka diçka që... Sot Suri, a e shpjegoni këtë parakalim të kësaj dosje që si pas supozimit e Zotit Sulo ka një loj peshe më të rënd rëndese sterilizimi se sa spaku për sinë po flasim sot, pavarësisht se Zotit Beqi është në prangë. Shiko, gjithë diskutimin për Beqin ka qenë kërësisht kësë sterilizimi se sa këtë qështja. Tani, nëse kemi një mas aresti me burg për Zotin Beqe që bëhet për një akus tjetër, ndërkohë që gjithë pesha e akuzave ndaj tij apo sulmeve politike ti marrim si duam, na ka qenë për një çështje që ka të bëjë shumë milionse, që është sterilizimi. Atëherë kjo nuk do të thotë faktin, domethënë që u zëvendësu kjo dosje me këtë tjetër. Pra, kemi të bëjmë një çështje e cila gjithsesi do të shkojë në ndiqjet në gjykim, pavarësisht masave shtënguese paraprake që mund të marrë gjykata speciale apo prokuroria përgjithshme. Jo, ajo ka shkuar për gjykim, po flasim për elementin e kohës fizike. Po, kjo është një dosje e cila ka filluar të hetohet në nëntor të vitit të shkuar. Në të gjitha rastet padyshim domethënë që ajo ka marr viktimë brenda, nuk është se nuk ka marr. Ne kemi lidhim çdo gjë faktin me emrin e Zotit Beqaj, por kemi ish zëvendës ministër, biznesmen, domethënë pjesëtar tjetër të stafit Zotit Beqi. Nuk është ai ishtë ministri, nuk është. Po, është biznesmen ai. Mi pra nuk e di, do më të ka qarë kërështë. Klodian dhja pa e dhe lirë rrata. A, thua pra të thësë. Po, pra të thësë. Po, pra jo, jo. Pra të thësë të jenë. U mendoj, do më të se, fakti që përmënde këtu, që realisht edhe përgurria e posaqme, kishte një detaj më të theluar për qështë në akuzëve. Mund të vijë edhe për shkaku tjetër që unë do dëshiroja që tjetë për gjitha rastet, edhe për faktin sepse kemi të bëjmë një lloj abuzimi, paktën të dyshuar, të fondeve që vijnë nga Bashkimi Evropian. Pra është ka një temë, një sensibilitet shumë më të madhë, se sa me procedurat e brëndshme të vetë shtetit shqiptar. Këtu ndjeshmëria shumë e tepër, shumë e madhe, aq më tepër që kemi edhe problematika tjera, lidhur me BE-n, lidhur me fondet ndryshme që ka akuza për shpërdorimin e tyre. Që në këtë kuadër, e ndoshta unë e mendoj këtë gjë që e marrë në këtë kuadër, përveçse se mund kemi dhe shifra më shumë të themi shumë minore se sa në dosjen e parë për cilën po flasim, pra që janë shumë herë më dramatike abuzimet e pretenduara. Kjo që është parë me një lloj serioziteti dhe një lloj vëmendje më të madhe nga prokuroria speciale. Kjo mendoj që ka rënduar dhe më tepër dhe për çështjen e masës shtrënguese për sa i përket Zotit Beqi. Tani ne flasim në dy nivele. Nivelin e parë që është ajo juridik, pra që kemi të bëjmë me çështjen përkatëse, sigurisht dhe në analizën e rrafshit politik. Analizën politike. Në të gjitha rastet këtu nuk ka të bëj as pak në një çudi të madhe, domthonjë që të kemi mbrojtje politike.
Mbrojtja politike është shumë e pranueshme sepse kemi të bëjmë me një antar qeverisë, kemi të bëjmë aq më tepër me një antar qeverie e cila padyshim ishte në krye të një reforme të cilën vet qeveria Rama e kishte si prioritet dhe që dëshmonte për ndryshimet që do të që po bënte në këtë sektor. Zotë Nesturi, çfarë nën kuptoni kur thoni një mbrojtje që është e pranueshme dhe e kuptueshme? E justifikoni mbrojtjen apo e shuani domosdoshmërinë mbrojtjen duke qenë një ish ministër i rëndësishëm, ndër më të rëndësishme të kësaj qeverie në mandatin e parë? Po, mbrojtjen politike po. Kurse për mbrojtjen tjetër juridike apo që të marri përsipër për këtë gjë, un këtë Kerama nuk e kam parë. Dhe fakti është, domethënë që kemi të paktën një skuputje totale të deklaratave zyrtare të tij si kryeminist, si kryetar i majorancës së tjerë, në të cilat nuk kemi asnjë, themi, sens në të cilat mbështesi apo të vër problematika ndryshme se po i bëhet padrejtësi njerëzve me të cilët ai ka punuar. Që në këtë kuadër po ta marrësh. Kjo nuk e zhbën fare atë çfarë ka ndodhur dhe që kemi të bëjmë me çështjen e abuzimit. Por në rrafshin politik pastaj, dhe këtu jemi në atë që është në aspektin elektoral, sepse jemi tashmë kemi vënë në një vit elektoral, këtu në këtë kuadër me gjithë të lloj goditje që ka marrë personazhe ndryshëm të majorancës, gjithsesi ky tregon një lloj menaxhimi në të cilën nuk mund ta kritikosh Ramën vet për qëndrim abuziv për të mbrojtur bashkëpunëtorët e tij. Dhe ky është një fakt. Po, jo. Por atëherë po flasim për punën e drejtësisë, kjo nuk mund të justifikonte në asnjë rast mbrojtjen e mundshme edhe po të podoni politike, qoftë edhe imunitetin e pretenduar që e ka akuzuar opozita në këtë rast për Beqin apo për të tjera figura. Ma kuptoni drejtë. Rama dhe Spaku e mbrojtën Beqin të dosjen në herën e parë, sepse që gjykatësi ka mbyllur një gjykatësi e ktheu do. Ja pse më ta sqaroj, unë nuk e thashë se mbylli dosjen. E ka mbrojtur Rama. Mbrojtja politike, bërë pensioni ndaj Spakut, dhe Spaku e ka quar Beqen në gjukatë si para prak, dhe pa akuz, për sterilizimin, para 6 muesh, dhe ka qenë gjyqtari Erion Bani, që ka thënë, dy herë e ka rikthyer, tha ky njeriu duhet të ketë akuz. Kështë qështja. Unë për më këmgullat e fillimit, ju adhe një shëmbull, vangjush Dako. Është i përfolur për, ka të qaj përfolur, ka dalë në përgjime me Avdylajt, për zgjedhjet, për implikuar me ata që bënin trafik droge, në trafik ndërkombëtar droge, dhe ne dim që ishte në SPAK, dhe çështja që është në hetim, dhe në gjykim, mandi po është në gjykim, për ndërtim pa lejë. Kishte edhe në lejën e parë, shpërdorimi i detyrës në dy raste. Po, atëre, për të cilën gjithashtu edhe e përfundoi në qeli. Po një arsye tim mund të jetë që mund të shkaktë doli pas 6 muajsh. Akuza unë them tani. Akuza për të cilën shkoi në Pranga ishte kjo. Manipulim zgjedhjesh, Alba vjen keq, manipulim zgjedhjesh bashkë me Avdylajt. Tani ishte në tavolinë me Avdylajt dhe zgjidhin deputetët e po themi për proporcionalitetin e masës së sigurisë, raport me ato çfarë akuzohej dhe dilte në përgjigje. Ne kemi 100 milion euro që të bëra nga një biznesmen në Itali që kishte dy punëtor bënte llaçe tulla, fiton sterilizimin e Shqipërisë, gjithë Shqipërisë, mjeteve pajisjeve kirurgjikale. Si shpjegohet? Dhe ky nuk është rasti i izoluar. Rri 6 vjet dhe e çon Beqin pa akuzë. Darion, nuk është rasti e çon Beqin në Pranga për sa SPAK. Nuk mund të akuzosh SPAK-un për dy standarde, sepse SPAK-u është në fillim edhe vetë. Po, pa tjetër. Jo, mërjo, absolutisht jo. E para punës si jo, sepse... Nëse, kjo nuk është parënësi. Mos e merë, do më të netimet, kanë kurbat e tyret, në cita ndiqe. Po flasim për 5 vite, dhe po flasim edhe për një disa mujorë, është në rastin sa SPAK, që shëlloj të ishte rezultatit. Pra, të bëjmë këtë disa milion. Nuk mund të parajgjikosh diçka për që të tjetë mëndonë. Si parajgjikojmë e qojnë pa akuzë, ma. Është fakt. Nëse kjo nuk është parajgjikim, ne po flasim dhe po flasim për gjëra konkrete, pra. Arman, konkrete edhe me dokumentacionin për katës në cilin ti që është i vlefshëm për ta cilësuar ti jetën fajtor apo jo. Këtu ka edhe mënyra të tjera për cilën mund të jetohet dhe që jo sigurisht do të nisuri, po ne pretendojmë që kam me bollëk dokumentacion për katës në përgjithësi. Në formë çtrash, edukaci para paka e mbylli.
Ora, Zoti qose... Kondilje qoj, nuk ishte më ko apo jo, ko dokumenta apo jo, atere thuaj që s'kam akuz. Shiba, a da i kështë të sa, s'kam akuz. Kuptoj, nuk ishte, nuk shiba, e koj shtyri e fatje, si që kërkuam për Berishën. Nuk po flasë tu se unë po mbroj Zotin Beqa. Unë po flasë, unë po flasë dhe më tënë që edhe mënyra tani që ne interpretojmë spakun, dhe pasaj temi që këti dy standarte, atere dhe ne kemi dy standartin që pse interpretojmë në këtë formë. Dhe realisht, për mua duhet mbështetur. Po se themi ka dy standarde atëre, po të gjithçka tjetër i bie bien er. E diskutuash më kur flasim për referenca konkrete zonë merre, folët edhe për masën e sigurisë të cilën sot është vendosur Zoti Beqa. Më thoni, si është proporcionaliteti kësaj mase sigurie në raport me ato çfarë keni arritur të lexoni sot? Jo, akuzat për të cilat dyshohet janë kryer nga Zoti Beqa, e para, e dyta mekanizmi në cilën mendohet nga ana e prokurorisë, pra ka dyshime të bazuara në prova që mund të ketë kryer këto vepra penale, janë të tilla që në këndëshimin e një prokurori mund të justifikojnë masën e sigurimit e arrest të burë. Në fakt, proceduralisht, duhet të plotësohet ndonjë sër kushtesh dhe kriteresh të tjera ligjore që lidhen me rrezikun për të ikur të subjektit, rrezikun që ai mund të vërë në rrezik marrjen e provave për të njëjtën çështje. Pra janë disa elemente që duhet të jetë përmbushur rasti konkret sipas gjykimit tuaj. Po pra shkon sa kemi një vendim gjykate, ne nuk mund ta vëmë në dyshim atë vendim gjykate. Prokuroria kështu e ka menduar dhe gjykata e ka pranuar kërkesën e prokurorisë. Nuk është se masa e sigurimit e arrest në burg zgjidh shumë punë në rastin konkret. Përpos një kënaqje, le të themi, qoftë edhe të opinionin e publik që shikose u vendos në pranga pavarësisht se u le të themi u mbrojt në ato pjesën e parë të hetimit të mëparshëm. Kështu që masat e sigurimit janë në raport, pra duhen parë në shumë element që lidhen edhe me procedurën, jo vetëm me ato çfarë flitet në publik. Sidoqoftë, elementet më të rëndësishëm që duhen theksuar është pjesa që nuk e lidh me faktin nëse prokuria e posaçme është e re, normalisht është krijuar në 2019 dhe po ecën në hapat e saj. Normalisht që edhe çështjet që ka marr datojnë në vite të ndryshme, pra datojnë nga 2019, ka nevojë për akumulimin e të dhënave, provave, dokumentacionit, analizave përkatëse që lidhen me ekspertimet. Pra janë njësër procedurash ligjore që kërkojnë domosdoshmërisht veprime hetimore. Por nëse shohim në kuadratin e përgjithshëm, ato që çfarë u tha më përpara nga Zoti Sulo që ka një pretendim për përgjime të dale e ku di unë se çfarë, atëherë ka të bëjnë të mendosh apo të bëjnë të luash rolin kritik dhe të thuash që pse kjo çështje hetohet dhe kjo çështja tjetër nuk hetohet. Sepse në figurën e masës shtohet edhe komponenti i viteve, pra zgjatjes së hetimit për një dosje caktuar. Ose përse këto çështje lindin në një moment kohor të caktuar dhe përfundojnë më shpejt se sa çështjet e tjera. Eksaktësisht. E parë në këndvështrim dashamirës në rang të prokurorisë, do thoja që është edhe qasje personale e prokurorit që ka çështje. Do donim të ishte qasje objektive dhe jo dashamirës. Jo e parë ne, në sensin e besueshmërisë që duhet i japim organit të akuzës, pra duhet i japim pasaj prokurorie, qoftë edhe atë për atë pjesën e thyrjes së mitit të pandëshkueshmërisë. Megjithatë besoj se 5 vjeçari ju timon edhe ju disharmonik si profesionistë e fushës. Patjetër që po, por ajo që ne duhet kemi parasysh në këto rrethana është edhe një faktor tjetër shumë i rëndësishëm për shoqërinë shqiptare në përgjithësi dhe nuk e lidh fare me asnjë subjekt të hetuar, qoftë ky Beqa apo ku diun se çfarë. Është elementi që lidhet me ruajtjen e standardit dhe respektimit të standardit të provueshmërisë dhe respektimit të standardeve që lidhen me pranimin e procesit të rregull ligjor. Ne për hir të faktit që kemi krijuar një prokurori të posaçme me daulle dhe presim të gjitha rezultatet nga ajo prokurori, nuk mund të cedojmë në disa element që lidhen me të drejtat dhe liritë themelore të individit, të cilat me kalimin e kohës dhe të viteve mund ju bëhen atyre atyre prokurorve dhe gjyqtarve, mund të bëhen si një norme e përditshme dhe për shoqërinë e thjeshtë kthehen në një bumerang. Dhe shoqëria shqiptare, duke vuajtur për shumë vite me radhë me një drejtësi në periudhën komuniste që nuk lejoj as pasja një mbrojtësi, duke vuajtur për disa vite të tjera me radhë në këto dalgët e mëdha të sistemit, ku nga sistemi hynin dhe dilin persona të ndryshëm si prokuror apo si gjyqtar, qoftë me atë kursin e famshëm 6 mujor, 1 mujor, ku diun. Pra janë shpiku gjithmonë mekanizma që kjo drejtësia të mos jetë gjithmonë një
përfaqësues i denj i zbatimit të ligjit. Meqense flisni për standardet dhe duke parë kronologjinë e rasteve, fusni edhe rastin Beqaj me të dyja dosjet në këtë listë. A besoni se është riskuar prekja e këtij standardi, pra është i cënueshëm sot që flasim? Shikon, unë nuk e lidh me ngjarje ose me histori konkrete. Sot ne kemi një akuzë të ngritur që ka vajtur me kërkesë për gjykim në gjykat për rastin e sterilizimit. Dhe konkretisht i është adresuar zotit Beqa si një subjekt i hetuar dhe me një akuzë tashmë i marrë si i pandehur se çfarë veprimi konkret ka kryer. Kemi nga ana tjetër atë vendimin e që zoti Sulo thot të gjyqtarit të seancës paraprake i cili mendon në një kundërshtim të ndryshëm që përgjegjësia penale e zotit Beqa do duhej të ishte më e gjerë. Por në rangun e një hetimi Prokuroria ka vendosur për ta marrë të pandehur me atë akuzë. Pavarësisht se është parimi i dyshimit për të hetuarin në fjalë, por aq kosa nuk ka një vendim të formës së prerë, përsëri kemi dy balanca të bëra, që është nga njëra anë pretendimi njërës palë dhe nga ana tjetër prokuroria me provat e saj. Por nuk po flas këtu për standarde të cilat ti referohen me çështjeve konkrete, se po ti referohen me çështjeve konkrete, unë duhet ta nis me disa elementë që lidhen. Për shembull, askush askujt në Shqipëri, të asnjë antar të shoqërisë, individi që përfaqëson median apo që ta bëj objekt të bisedave televizive, nuk i intereson që një subjekt i hetuar, qoftë ky dhe zoti Beqa, për çfarë do lloj vepre penale të ketë bërë, të sërollatet rrugëve të prokurorisë apo të gjykatës duke kërkuar me insistim marrjen e akteve për t'ia vënë në dispozicion. Pra është një parim të cilin ti duhet t'ia sigurosh dhe zotit Beqa dhe se s'po marrë emra me radhë që për personazhe që përfshihen në krim të organizuar. Pra këto janë standarde që ne duhet të respektojmë. Në mënyrë që t'i jepet mundësia dhe tjetrit që të ketë edhe mundësinë e përballjes me ato të dhëna dhe detaje. Pse e theksova në fillim faktin se sa e rëndësishme është për shoqërinë tonë sidomos në këtë situatë të gojdhënave të shumta, se s'po dua t'i quaj thashë themes edhe kështu duhet t'i quajmë realisht. Por pretendojmë që kemi hyrë dhe kemi zhvilluar duke vendosur hapa të rëndësishëm në sistemin e drejtësisë, qoftë në prokurori, qoftë në gjykat, për të standardizuar dhe përmendarinë e këtyre institucioneve. Dhe standardizimi i përmendarisë së këtyre institucioneve në radh të parë duhet i vlej publikut. Prandaj u pyeta a ishini të cënuar me sot dhe këto janë rastet që vetë referencë. Edhe vetë drejtësisë, por aqkosa, për aqkosa, për hir të atij gëzimit të, domethënë, për hir të ku diun se çfarë, se normalisht futja ose arrestimi i personave të ndryshëm nuk ka pse të prezantohet si sukses i madh i drejtësisë, por edhe publike po thjeshtë ose për ekzaltimin e audiencës. Është dhe kjo arsye. Por duhet i ofrohet ajo drejtësia. Drejtësia nuk është thjesht vendosja masave të sigurimit të arrestit në burg, sepse ai qytetari i thjesht, se s'po dua të përmend atë rastin e individit që humbi jetën me vetvrasje. Ai qytetari i thjesht nuk i intereson shumë nëse zoti Beqa apo një ish ministër tjetër përfundon në pranga dhe këtu realizuat drejtësia. Pra ka raste ku proporcionaliteti i masës së sigurisë matet me triumfin që do të ketë si impakt te publiku. Kjo është një rrezik tjetër më i duket se po flisim. Kjo është kërkushmëria më e mirë që ne në syrin ton kritik, qoftë gazetaresk apo analist apo edhe juridik, duhet i bëjmë organeve të drejtësisë. Të jenë kurdoherë me parimin e para për të zbatuar që është procesi rregull ligjor dhe respektimi të drejtave dhe lirive themelore të individit, se populli shqiptar nga kjo ka vuajtur gjithmonë. Pikërisht, kjo është edhe thelbi dhe deklaratave që duhen mbajtur, sepse ne realisht ne kemi gjithë diskursin politik e shikojmë vetëm ke kënaqësia për ta parë kundërshtarin nëse me pranga apo dhe i numërojnë dëshmorët njëri tjetrit. Ose këtu hyjmë në një debat tjetër krejtësisht politik për shkak të sensit të pandëshkueshmërisë dhe sigurisht kjo do të kthehet sot në luftë politike. Armand, dy detaje për të sqaruar. Në rastin Beqa, komponentët të cilët quhen në këtë gjurmim për Saspakun, pra koherenca logjike, si u shkua deri te Saspak dhe Beqa, ndërkohë që kishte një kurp të lartë hetimi për dosjen tjetër dhe sa riskon Beqa me këto për cilat dyshohet për këtë dosje konkrete? Alba, kanë qënë e pohovë më herët, kanë qënë dy dosje paralele, pa qëndruar shumë, sa i takon masë sigurisë, është e mirë kuptushëm në fakt që mund t'ingloj disproporcionale edhe për publikun, ato që ka u pohuan dhe më herët që për një abuzim, po themi me 100 milion euro, masa e sigurisë është detyrim për paraqitje ndalimi daljes nga territori vendit,
për akuzat tjera që, ose për veprime tjera dyshuara kriminale më të lehta se ajo në vlerë të paktën masa është më e rëndë, duhet të saksoj ashtu si zonja Imeraj përcaktoi faktin që janë disa elementë ligjorë të përcaktimit të masave, përcaktimin e vlerësimin e kushteve dhe caktimin e masave të sigurisë. Në rastin fjalë, vendimi i ditës sotme, i ditës për arrestimin e zotit Beqaj është paraprirë nga një vendimmarrje tjetër e gjykatës posaçme të dhjetorit, të fundit të dhjetorit të vitit shkuar, për kontrollin e njësër banesash, përfshi banesën e zotit Beqaj, ku sekuestruan edhe aparat telefonik celular të tij dhe bashkëshortes, mjete tjera elektronike në banesë, por edhe njësër kontrollesh tjera qoftë në banesën e zotit Kurtulaj, apo bizneset tjera private, ku sekuestrua dokumentacion, mjete elektronike. Ka pasur pak kohë nga dhjetori deri me marrjen dhe me kërkimin, këtë kërkim në gjykatë, cili ju miratua për arrestin ndaj zotit Beqaj, ka pasur kohë të kqyrë, të zbërthej, të analizoj gjitha komunikime telefonike, prova tjera që mund gjetur në këto mjete elektronike dhe mënyra se si kanë rrjedhur apo si janë kryer këto vepra penale, afërsia në kohë e abuzimeve që janë kryer me fondet e BE-s në agjencinë SASPAK, ndryshe nga ajo çka kishte ndodhur në sterilizimin, kushtet ligjore janë vërsuar nga ana e gjykatës, nga ana e prokurores fillimisht si tilla dhe të miratuara nga ana e gjykatës dhe besoj se nuk ka shumë vend për diskutim kjo. Sa i takon më pas dy dosjeve paralele, ajo dosja sterilizimit aktualisht ndodhet në fazën e shqyrtimit para prak, penges po bëhet pikrisht mos vendosja në dispozicion nga SPAK e gjithë materialit që është shumë voluminoz i asaj dosje, nuk i është vend materiali, nuk ishte vend deri para disa ditës në dispozicion të pandehurve, pati përballje ligjore, madje edhe vetë zoti Beqaj pasi nuk pranonte të paguante faturën financiare që i kërkonte SPAK për ta marrë në hard copy në letër dosjen hetimore. Më pas ishte gjykata e posaçme ajo që urdhëroi SPAK-un t'i vinte në dispozicion të gjithë pandehurve totalin e dosjes gjyqësore, por në një version elektronik. Kjo në kuadrë të ati procesit rregullt ligjor dhe të drejtës që ka çdo person i pandehur, i dyshuar për të pasur gjithë informacionin e nevojshëm. Ndërkohë që dosja tjetër tashmë është ende në hetim e sipër, është një çështje, kjo po themi është veprimi i dytë konkret i prokurorisë posaçme pas atyre vendimit të dhjetorit për kontrollen e gati 14 ambienteve në kryeqytet. Ky është një veprim i dytë konkret. Nuk e dim deri në këtë moment nëse do të zgjerohet edhe me emra të tjerë ky hetim, mund të zgjas edhe më shumë kohë. Afatet ligjore të nevojshme janë dhe për disa muaj të paktën prokuroria posaçme, kështu që duhet presim se si do të operohet dhe si do të ecë ky hetim i dytë. Sojmere, akuzat për të cilat tashmë rëndohen dhe shqiptohen për zotin Beqaj aktualisht janë në mosgaboj korrupsion pasiv dhe pastrim parash. Kto janë dy akuzat? Sa është ngarkesa penale për cilën riskon Beqaj nesër në një dënim përfundimtar? Shiko, nuk mund ta parashikojmë atë pjesë sepse fillimisht duhet të presim se çfarë akuze do ngrej prokuroria, pra çfarë akuze do ti njoftoj personin, pra subjektit të hetuar, dhe ne nuk mund ta parashikojmë këtë gjë se do nxitoheshim po ta bënim një gjë të tillë. Dhe unë s'dua as të bijem prej asaj që çfarë folëm më herë që të kënaqim me pjesën se sa ky individ do rrinë në burg. Nuk është as pak e rëndësishme dhe nuk i intereson as nuk kemi drejt ushqimit të surorë kësaj, por pyetësi thjesht për këto për cilat dyshohet sot që flasin me kaq materiale sa ka dosja. Me kaq materiale sa ka dosja, elementet që janë për tu vlerësuar është një punë e shpejtë e prokurisë posaçme në hetimin e kësaj çështje, pa e lidhur me çështjen tjetër. Nga një ran, prezantimi një situate të faktit penal të hetuar me prova konkrete duke që krijoj një dyshim të arsyshëm, duke qënë të detajuar në dhënjen e këti njoftimi zyrtar, dhe e treta është që është ajo që duhet dihet dhe bët element diskutimi për opinionin publik, është që personazhet të tilla, pra subjektet të tilla, siç është subjekti të hetim, edhe pse ishte në një hetim të mëparshëm për disa vite, vijonte në aktivitetin e tij dhe ndoshta kjo është një çësie që edhe përfaqësuesit e zgjedhur nga populli që i kanë besuar me votë të jenë më të kujdesshëm në përzgjedhjen e individëve. Pavarësisht se ishte në hetim për një dosje tjetër, e mbrua drejtuesi një agjencie të re.
në kohën që ishte në monitorimin e dashnjesë së drejtësisë. Këto elemente që janë të rëndësishëm për publikun, për ne, për t'i analizuar në rangun juridik, më pas po u futëm në diskutime të tjera politike, nuk do i dalim dot kësaj pjese, sepse shumë normale që një qeveri të mbrojë iniciativat e ndërmarra qoftë edhe sterilizimin, dhe do ta bëjmë politikisht, por ne po flisim për një lloj imuniteti të pretenduar juridik, që ka qenë akuzë e vazhdueshme në adresën e kryeministit Rama dhe për zotin Beqi. Nëse ne do të pranojmë një imunitet të pretenduar juridik, i bie të pranojmë që janë ushtruar dhe vepra të tilla penale dhe ushtrimi ndikimit. Dhe pastaj janë element shumë në jetën e dyshimit, jep shumë të. Por në hapat në të cilët është prokuroria e posaçme, e sapo krijuar me një besim që duhet t'i jepet dhe një vlerësim që duhet bër kur bën dhe punë të mira, për hir të interesit më të madh se sa ç'është çështja e një subjekti konkret në hetim, është më mirë që ta marrim që ashtu siç është rasti konkret, siç e kanë prezantuar sot me një njoftim zyrtar të detajuar, kjo çështje është hetuar nga një prokuror i cili ka konkluduar në mënyrë relativisht të shpejt për çështjen në fjalë. Ju e thatë mirë me këndvështrim dashamirës, pak sekonda. Dy terma, domethënë sepse ishte çështja me dyshim i bazuar që zgjitur akuzën. Dhe e që thoni jo është dyshimi pa bazuar, sepse nuk e ketë përvuar. Kështu që edhe këtu janë çështje, domethënë puna se si interpretohen gjithë bashkë. Do ta vijojmë politikisht diskutimin pas pak, zoti Sulëm? Po. Domethënë për të ndryrë pak me avokatin. Ne flasim, domethënë sigurisht nga pozitat e medias, por dhe patjetër që duhet i vendosim faktet dhe rastësit, po themi në thonjza rastësit. Cilat janë rastësit? A është rastësi që SPAK-u për çështjen Partizanit, zotit Berisha, i futet procedurave halk pas halke, i futet pra hetimit të procedurave, që thash që parë që ne kemi me zbërthimin e sistemit SPAK-un, pra unë atë pres nga SPAK-u, kur kemi një koncesion, kur kemi një incinerator, kur kemi çështjen Berisha, kur kemi që, duaj që të ta shpjegoj fabulën, ky është një hetimi detajuar dhe i plot që nxjerë fajtorët, por rikuperon dhe parat kryesore. Sot rrjeti. Ashtu siç e duar të rrokitëm për zbërthimin në shifra të kësaj dite, ose të qenit konkret me joftimin ditën sotme për dosjen e sotme. Jo, pikërisht këtë po them, Alba. Kjo nuk ka ndonjë zbërthim. Çështja Berisha ka zbërthim, çështja Partizani ka zbërthim. Nuk ka zbërthim për shkak të kompleksitetit të çështjes. Çështja Partizani ka transparencës. SPAK-u ka bër zonja është ka qenë prokurore dhe di shumë mirë këtë. Në çështjen Partizani aty thot Mali u miratua kjo, Berisha bëri këtë vendim, pastaj vajti te kthimi i pronave futi atë, u ndryshua trualli. Pra ky është edhe këtu jemi te një tregëshmëri e standardit. Pra këtu jemi te mekanizmi, këtu është një standard që SPAK-u nuk e zbaton rastësisht kjo, nuk e zbaton as te internatorët, po e merr ishte zënë kryeministri Rametaj për abuzimet e pllakave për dhuratat dhe pagesat e biletave dhe dhomat e hoteleve që i paguajnë mërtiri dhe zoto, dhe te sterilizimi nuk i futet akoma, nuk i shkutet akoma mekanizmit të vjedhjes. Koincidencë apo standarde dy fish do të diskutojmë për SPAK, po mua më duhet falenderoj. Ka dhe një merë element tjetër në fakt që prokurorët nuk janë të tërë në një linjë dhe ku flasin për prokurinë e posaçme që SPAK-u. Në pa emra, un po diskutoj pa emra për standardin. Jo, do të konsiderojmë standardin në varësi të qasjes profesionale. Si janë njësoj profesionalisht? Kjo nuk diskutohet, po ka një standard ndërzuar në sjellje do duhet të jetë pavarësisht subjektivitetit personal. Pavarësisht nga kjo, edhe në rang të dhënjes së një kualifikimi për një vepër penale që dyshohet se ka kryer, është në diskrecionin e prokurorit të çështjes. Pra, dakor. Dhe duke patur këtë gjë, pavarësisht nga kjo, pa dashur të jemi dashamirës deri në një pikë që mbahet, domethënë kjo mungesa e standardizimit mund të lidhet edhe me këtë gjë. Pra nuk mund t'ja varim në qafë vetëm një institucionin që shikon se standardizimi nuk është pa element të tjerë për shqetësimin e kanë të përbashkët të zëmëre për standardizimin, pavarësisht se parë nga këto ndryshime vështrime. Jo, se kemi vetëm ne, do ta kemi të tërë se janë një sër elementësh, një fakt që janë ja vlen për diskutim dhe që sepse duke media siç ka një rol në dhënien e një presionimi negativ në disa raste, bën shumë mirë që ngrej disa shqetësime dhe trajton disa tema në disa raste të tjera. Sepse historia ka treguar në vite se ne kur i kemi besuar shumë një gjëje na ka dalë fiasko. Dhe kjo është historia edhe në rastin konkret për sistemin e drejtësisë. Kështu që në këtë rast i bëjmë edhe parapritën skepticizmit dhe një lloj edukimi.
i bëm dhe para pritën e pjesës së vendimarrjeve të gabuara. Sigurisht, Zonja Imre, unë ju falenderoj që ishit pjesë e debatit sonte. Armand, faleminderit që ishe me ne në studio. Të nderuar shikues, pak sekonda publicitet dhe ne rikthehemi me një panel tjetër në debat. Dhe sekreten, shpesh harrojmë faktet evidente, ndoshta nga që jemi mësuar me to, apo nga që zgjedhim të mos i shohim.
të fiksuar pasi jashtë zakonshmes dhe sensacionales. Harrojmë të vërtetat flagrante, që janë gjithnjë aty, para nesh dhe brenda nesh. Elefanti në dhomë, një program nga Ervin Qafmolla, çdo të shtunë, në orën 17:30. Rikthehemi drejt për drejt debatit në pjesën e dytë për mbrëmjen e sotme dhe tashmë në panel është bashkuar me ne sekretari i përgjithshëm i Partisë Demokratike zoti Flamur Noka. Mirëmbrëma dhe mirësevini. Mirëmbrëma, mirësugjet. Zoti Noka, besoi ashtu si ne dhe ju sot e keni hapur ditën me arrestimin e bujshëm të ditës, që ishte arrestimi nga SPAK i Ilir Beqës. Në fakt ju i arrestuar për dosjen e sterilizimit për cilat ju kishit pikpyetje për çmëri dhe dyshime, por si drejtuesi i agjencisë së SPAK. Unë në fakt sot e kam hapur ditën me kontakte me drejtuesit e DEG-ve në gjithë Shqipërinë për protestën e 11 korrikut në bulevardin Dëshmorët e Kombit. Gjatë ditës bëra kaloj tangent edhe kjo akti i drejtësisë me regji. Nuk është se për ne kishte ndonjë moment që duhej çmuar apo duhej analizuar, po ishte një moment që duhej komentuar. Arrestimi i Ilir Beqës sot është e gjitha vërtetimi asaj që kemi thënë ne. Në Shqipëri drejtësia është politike dhe është drejtësi me regji. Pse? Arrestojnë Ilir Beqën se pas ka abuzuar me taksat europiane, ndërsa për 430 milion euro taksat shqiptarve për sterilizimit dhe asë nuk shqetësohet kush. Kjo është... Nuk shqetësohet, u mund thoni se tingëllon relative, se është një dosje e quar për gjykim, po mund të diskutoni që është tine viteve, ndoshta se sterilizimit daton që nga 2019. Nuk ka patur pra asë një akuz, nuk ishtë ndërmënd, asë kanë pas ndërmënd të arrestoj, po mund tjetë presion i partnerve për fondet që janë vjedhur të tyre, si do jetë, si është presion i partnerve dhe për fondet e i partit të Ministria Fondet të pezulluara, i për 2, ashtu dhe 3, shqishtë në pritin. Dhe është janë të detyruar që partnerët ndjekin shpenzimin e taksave, të taksa paguzë dhe tyre, dhe janë detyruar të mbajnë dhe për. Por, dhe Noka, në qovë se fisi për një presion i cili pas ka dhe rezultat në këtë rast nga partnerët të ndërkomtar për abuzimin me taksat e taksa paguzëve të tyre, atër nuk shenë ka një drejtësi me regji. Që ka një drejtësi e quar në vënd, pra për një abuzim, a i sot akuzohet për korupcion pasiv dhe për fshehje pasurie. Drejtësi me regji, se po t'ishte drejtësi, si që është drejtësia e shtetit ligjor dhe shtetit e së drejtës, Ilir Beqa dhe edhe shefi Ilir Beqës do t'ishin nën akuz për shpërdorimin, vjedhjen dhe 430 milion eurove të koncesionëve në shëndetësi. Atër, pse nuk ishte imunitet këtë rast në raport me drejtësin? Ju a thash pra, presionin ndërkombëtarve ka bërë që në një moment regjia të qoren të çdoi. Cili do qoftë presioni, ka pasur presion të vazhdueshëm nga 2019 nga opozita, ashtu dhe nga opinioni publik për dosjen e sterilizimit. Jam duke ju thënë presionin ndërkombëtar, sepse ka patur Ilir Beqa, ka patur një mbrojt të hekur deri tani në këtë çështje. Se mos harroni, Sali Berisha, njeriu simbol i antikorrupsionit në Shqipëri, nuk ka as si fakt, as si provë dhe as një akuz, vazhdon të jetë i burgosur. Ndërsa Ilir Beqa kishte kaq kohë që jetoi mbi 2 vjet dhe shëtiste i lirë, deri sa drejtësia me regji kishte dy momente që i ndau. E para duhej të fashitej çështja e rënë vëllijet, bëj një zhurmë, sepse Lali Vjetësi është, skandali Lali Vjetësit është ku të bon për te Tiranës, për te Shqipëris. Se ju e shuani një epizod të fashitur atë të kryebashkiakut të Tiranës? Jo, të nëtojnë të fashisin, thash. Ta mbulojnë. Kjo është skenar i mazhorancës, apo është i ndimuar edhe nga drejtësia së pasjush? Sepse po ju them unë sot ju, pse është skenar? E mba në mëndë që kryeministri Edi Rama e fshinte edhe nga fotot e Rion Veliajt? Jeni dëshmitarë gjithë? Sot e ka në kryet tavolinës në ditlinën e ti në Vlorë. Kjo është informacioni këtyre orëve, besoj? Kjo është informacioni sigurt. Pra, çfarë po ju them? Dhe
Pra, që kjo mos... Kremesi ka rikuperuar Krybashkiaku, më thoni. Pra, lëshoj një njërin, si pasoj e presionit, ndërkombëtar, dhe mundohet të fusë në sjetull tjetër. Me këtë shpjegim dhe aludim tuaj, ju po flisni për një pazar të hapur me drejtësi. Ka lëshuar Ilir Beqën dhe ka rikuperuar Arion Velien. Unë po ju them, kjo pra është... Këto janë gjitha që po të them unë, janë fakte dhe prova të një që në Shqipëri ekziston drejtësi me regji. Që Dumani, apo Irena Gjoka, Maneku, Shpata, e ku diun sa mbiemra ka, vepojnë me urdhër politik. Me urdhër politik. Duhet lëshoj Ferman Sultani, që ata të vepojnë. Ju flisni për një kompromis, megjithatë deri dje një prej gishtave të akuzës të opozitës ka qenë pikërisht për këtë personazh për cilin po flasim sot dhe është në prangë, është Ilir Beqi. Vazhdon të jetë gishti i opozitës atje për vjedhjen e taksave të shqiptarëve. Po ai nuk është sot nën akuzë për 430 milionë euro shqiptarëve të abuzuara. Megjithatë sot është me pranga në duar në momentet që ne flasim. Zonj. A është një peshë kjo që i adresohet dhe është fatur për këtë qeverisje, për këtë kryeministër? Një kryeministrave më të rëndësishëm mandatit parë dhe drejtuesi një super agjencie. Ju e dini peshën që kishte sa spak se takon fondeve. Zonj. Mund të vjedhësh 430 milionë euro dhe mund të shtypësh dikën me makinë rrugë dhe je me pranga. S'do të thotë që drejtësia ka bërë punën e saj. Për luftën kundër korrupsionit. Kupton? Akuzat të ndryshme. Sotin e Sturi. Jo, themi vetëm një ndërhyrje. Po, lajmi nëse është i vërtet lajmi i Ramës. Festës së ditëlindjes së kryeministrit sonte. E parë që më drejtove ishte në fillim të transmetimit. Ai është prishur festa pyetën. Ai është prishur festa Ramës, thash jo. Nuk ishte. Jo pra. Jo, ajo tregova arsyeun pse jo. Sepse është i vërtet lajm. Sepse jo po jo them un. Si batut kjo Alba. Po jo them un. Garda e Republikës. Sigurisht më qenë se kështu e nisa debatin sonte. Nga punonjës të Gardës Republikës e kam të konfirmuar që është parë Erion Veliaj atje. Dhe Rama po bën feston ditëlindje, po, sepse shtruam një po sepse është diskutim domethënë që shtruam diskutimin në qoftë se është 60 vjetori Rama su prish sot nga spa. Unë e kam informacionin nga punonjës të gardës që e kanë parë Erion Veliaj të hyrë në vilën. Është një lajm tjetër, pra Beqi arrestohet të tjerë, ndër të tjerë. Feston ditëlindjen edhe me Veliaj. Jam duke thënë ndër të tjerë. Ndër të tjerë. Sot Ilir, a ka gjasë se këtë ndodhur ky pazar i kryeministrit të majorancës me drejtësinë, pra ti e lëshuar Ilir Beqi për një dosje me më pak peshë se sa mbrojtë një hajdut. Vetë ke rikuperuar kryebashkiakun e Tiranës. Jo, është dhe kryeministri feston në ditën që i arrestohet ish pjesëtar i kabinetit. Kjo është pastaj që sot arrestohet si drejtues një agjencie. Ai feston se ka ditën e tij. Problemi është se e pa që njëri duhet të lëshuar dhe mori në mbrojtje tjetër. Çfarë është kjo? Kjo është regjia që kemi thënë dhe për themi vazhdimisht. Jo, se ka dhe tezën që po i rizikohet pushteti. Ikën po, që e ka mbrojt po, mik, e ka pas mik dhe duhet jetë i shqetsuar. Po, besoj se 60 vjetorin me edhe pa pushtet do ta feson të njësoj. E gjitha ajo që ju thash unë, u tha për të qëqëruar ju dhe qytetarët, këmbimin pra, pazar, që këtu ka pazar, dakor, këtu ka regji, dhe kjo drejtësi është drejtësi me regji. Sotin e Sturi, a mund të ketë ndodhur ky allishverish i radhës i pretenduar nga opozita në këtë rast mes kryeministrit, majorancës dhe drejtësisë, pra të jetë lëshuar Ilir Beqi, jo si ish ministër në këtë rast, por për një dosje ku rezulton abuzuesi drejtuesi një agjencie, gjithashtu shumë të rëndësishme dhe është rikuperuar Erion Veliaj. Unë kam thënë për kohë që SPAK-u edhe organet e reja drejtësisë nuk i kanë kontroll. Gjithkusht do dëshironte të kishte, ti kishte Rama pra. Pra vazhdoni të besoni njësoj që këtu nuk ka një dorë të kryeministrit të drejtësisë. Dhe po them këtë gjë. Këtu përmendet faktori ndërkombëtar lidhur me çështjen e abuzimit të fondeve për zotin Beqi. Kur mund do ta them që faktori ndërkombëtar është më i pranishëm, më influencues dhe më temi trysnues edhe për çështje të tjera, të që nuk kanë të bëjnë vetëm me emrin e një personazh. Nëse ne i thrasim memorjes, kemi parasysh që zotit Beqi, do më të ambasadori amerikane, gjatë një takimi në cilën në momenti që do mërë të fjallin zotit Beqi, e u quen mërë demonstrative dhe u largua. Sot është data 4... Demonstrarojmë në atë moment ka qënë drejtues i kësaj agjensie. Sa po ishte mëruar, pra? Pra, në momenti që sa po ishte mëruar, kemi pasur atë skenë në cilën ne gjithë kemi komentuar si një... Revolte ndërkomtarve për këtë e mërim. Edhe ndaj majorancës për çështjen e papërqishmërisë së figurës për të Beqës lidhur me pozicionin e ri që kishte marrë, kur ndërkohë akuzoi kishte akuza dhe për çështje tjera. Pra çështja e serializimit ishte ende në hetim. Dhe sot është data 4, korrik e cila ju e jepni me ditëlindjen e
Zoti Tarama, ndërkohë që është ju do ta lidhni me festën e Amerikës ka përshtypje. Ky është edhe mund të themi një lloj mesazhi. Nga ana tjetër që edhe ndërkombëtarët nuk harrojnë dhe ndoshta duhet parë kjo gjë edhe nga faktorë tjerë që vërtet nuk harrojnë. Dhe mund të jetë një mesazh jo vetëm për Zotin Beqa, por edhe për personazhe të tjerë, cilët mund të kenë problematika. Mesazh nga kush? Drejtësia po thoni, nga njerëz të cilët janë tashmë në rrjetën e verifikimit të drejtësisë. Mesazh nga SBA-s, nga festa e SBA-s. Edhe diçka tjetër dua të them që realisht shiko, kemi drejtësi. Pra pse kemi drejtësinë e pavarur, nëse ti pranon këtë se kjo unë e them këtë, po ti nuk e ke thënë, dhe po nëse pranojmë që Amerika i lëviz ujrat atje. Në qofse, flet vazhdimisht për dy kampe brenda drejtësisë. Në qofse ne po pranojmë faktin, do të thonë në bazë të tezës që kemi drejtësi me regji. Dhe këtë regjim po luajn të tjerë, po pra. Ajo është akuza opozitës. Po atëherë, nuk është asher, ajo është përsëritur. Ky është element tjetër pse cilin ne duhet ta shikojmë edhe me vëmendje përse në aspektin politik fjalës, sepse SPAK-u vetvete nuk është se po i bën këtë gjë por ti bërë qefin opozitës, pra, qëpëse pa arreston Beqën, po arreston personajët tjerë politikë të maxhorancës, edhe nuk janë pak tashmë, por e bëm këtë gjë spari për një lë emisioni që ka që, ka të bëjë pikërisht me çështjen e luftës ndaj korrupsionit. Ato prandaj do thash pjesën e parë. Më le ta mbaroj. Sterilizimi është një mision. Do ishte mision. Më le ta mbaroj tani. Ka me zgjidhje të akuzë, pa akuzë. Ky është mision. Ta mbaroj deri ti zotë Asturi. Kështu që, po më për tani se unë nuk kam dorë tani. Po më lër tani ta mbaroj qetë doktor, merr qetë se. Jo, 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 qetë. Tani misisi thash që parë do të thënë më le ta mbaroj fjalë. Dhe e kam këtu, do më të që nuk ka të bëjë thjesht me faktin, do më të që ti bëjë qefën e opozitës. Ky është një lloj misione, dhe në këtë gjë, që ne po e pranojmë, që realisht kemi një problematikë që klasa politike është në krizë sa i thellë, dhe që gjithë problemet e akumuluar, abuzivizmi, korrupsioni, gjithçka tjetër, jo vetëm me çështjen e asaj që duhet të ketë një ajërosje tjetër të politikës dhe një mas tjetër, që pa, edhe këtë e kemi thënë. Dhe nga një anë, kemi pasur pikërisht këtë gjë që kjo lloj drejtësie, vetvete nuk i drejtohet opozitës për të thënë që për të vërtetuar akuzat e saj, por e bën shërbim të opinionit publik. Dhe nëse kjo opozitë ka këtë lloj qëndrimi që është me regji, ka dy standarde, ka këto gjëra të tjera, unë mendoj se nuk i bën mirë vet opozitës, sepse në fund fundit ai qytetari shqiptar do ta votojë. Dhe nëse kemi këtë lloj paktën këtë lloj pritshmërie dhe këtë lloj aspekti tjetër për sa i përket mënyrës se si po operohet nga kjo drejtësi për të pastruar çare së pas. Jo po thoni që sot opozita do duhet ta duartrokisë SPAK-un edhe drejtësinë. Padyshim që po. Unë do dëshiroja pikërisht këtë gjë që opozita të jetë në një njëjtin front me SPAK-un. Sotin nuk ka është moment për reflektim këtu? Plator, e vlerësoj dëshirën tënde, bën vjen keq që them se dëshira jote dëshirë do ngelet, nuk lëviz. Pse? Sepse shqiptarët sot e një vit, sot e dy vjet, sot e pesë vjet kanë pritur të shohin drejtësinë për vjedhjen e 430 milion euro taksave të tyre në shëndetësi. Sepse zonjë në koncesionet e firmosura nga Ilir Beqa dhe Edi Rama, ju rezultoni e smurë me prostatë. Unë kam rezultuar, unë, Platori dhe Arioni, kemi rezultuar 7 zënë. Kupton ti? Deri këtu ka shkuar opozitë? Deri këtu ka shkuar, se ju e dini, vazhdojnë sot e kësaj dite presionin ndaj mjekëve për të firmosur check-upin. Emra check-upish, check-upit vdekurish, njerëz i kanë vdekur. Plotësohen. Edhe ky skapi nuk shikon nga këtu. Asgjë. Mirë, pavarësisht çështjes së viteve, kjo nuk mund të quhet një dosje e mbyllur. Jo, po vazhdojmë sot. Dhe nuk pengon fakti që zoti Beqa sot është pranë. Sipas jush mund të jenë gjitha këto. Sipas të vërtetës është. Sipas meje edhe para pak ditësh unë ju thoja që zoti Beqa vazhdon të jetë në hetim dhe ku është sot në prangë. Po jo, po më zonj. Njësoj siç thoshit për kryetarin e bashkisë që nuk shkonte në SPAK dhe dha llogari për tetor. Po më zonj. Po, e kuptoj gjithë dëshirën për të bërë avokatin e tyre, po duhet të kesh pak durim ta dëgjosh në të tjerëve. Si kjo është për qëndruarit me këmbë në tokë, jo për të bërë avokatin e askujt. Po, tash këmbë në tokë. Besoj që opozita është me këmbë në tokë, nuk e di kush i heq këmbën nga toka. Tani t'ju themi gjëun, që të jemi të qartë për këtë punë, zonj. Shqiptarët kërkojnë dhe presin që drejtësia
të fliste për 430 milion euro të vjedhura, për parolin e ministrit. Zotria nuk është sot si ministër që ka firmosur vjedhjen në, pra, në pranga. Ai është si drejtor. Është si drejtor, fal, është si drejtor. Pra, nuk je si ministër. Pra, je fal, fal. Nuk je si kur je arrestuar si drejtor që ke abuzuar me fondet tuaja dhe jo si ministër që ke vjedh taksat e shqiptarëve, që kërkoj shqiptarët sot të jetë vrajdecis, tregon që është drejtësi me regji. Megjithatë, ai është një ish-ministër i cili vijon të hetohet për dosjen tjetër të sterilizimit. Është arrestuar drejtori një agjencie sot, jo ministri. Po mos e rënë kësaj superagjencie. Zonj, nuk e harrojmë. Dhe dakord, por shqiptarët duhet kënë të qartë një gjë. Sot është arrestuar drejtori i një agjencie që ka abuzuar me taksat e qytetarëve europianë. Sot nuk është në pranga ministri i drejtësisë që ka firmosur koncesionet. Dhe kjo është qartësisht drejtësi me regji. Kjo është peshën dhe faturën që i shkon majorancës socialiste, si do që tjetë, sepse është identikiti i ti, është i lirbeqja vetë. Ishtë ministri i kse majorancë i emruar dhe i monitoruar në direktivat të drejtë për drejta nga kryeministri, edhe të agjencia së SPAK, dhe ju e dini këtë, edhe për fondet, edhe për monitorimin. Gjithçka ishte kontroluar dhe në direktivat e Edi Ramës. Aty u them unë ju një gjë, dhe besoj do bijem dakord të gjithë në këtu. Në rastin në Shqipëri do kishte drejtësi të vërtetë, dhe jo drejtësi politike me regji, çdo drejtor i kësaj administrate duhet të jetë para drejtësisë. Pse? Çfarë kanë bërë me fondet e shqiptarëve këta 11 vjet? Nuk kanë bërë të gjitha qeveritë që nga themelimi i shtetit shqiptar deri më sot. Duke përfshirë edhe komunizmin, po ja them. Ai vatrdi vjedhje si kanë bërë këta. Shiko. A e kupton ti apo jo? Një zyrtare e thjeshtë vjedh i gjendet 700.000 euro edhe një 700 të tjera bizhu në shtëpi. E mbani më fal fal. Dhe drejt nuk ka mbyllur dyert. Sa ministra, sa drejtori keni hetuar sot? Sa i keni në prangë? Zonja ta them unë. Si ju po thoni secili prej tyre? Zonja ta them unë ty. Lali Vjesi i faktuar për 130 milion euro të inceneratorit. I faktuar për 5D-n, që është krevur organizatës kriminale sepse po ju ajo kam thënë këtu. Sepse skapi i Dumanit dhe Irena me 5000 emra e kanë aplikacionin këtu për gjithë tenderat që ka fituar 5D-ja ku kreu admini i këtij aplikacioni është Erion Velia dhe ku bizedor. Por e kanë mbuluar dhe kanë fshehur sipas gjitha informacionit që kemi ne dhe nuk e kanë akuzuar. Pra ku është Arben Maloku, punonjës administrate 38 milion euro që ka marrë tenda dhe ka ndërtuar pallate, drejtorat tjerë ndërtuar pallate, ë? Dhe çfarë? Jo, u copzua dhe u nda dosja. Edhe inceneratori. Pse nuk i hyjet inceneratorit me procedurë? A mund ma thot ky skapi dhe kjo Irena Gjoka Maneku? E shpata që ka 4.5. A mund dhe a thot, pse nuk i hyjnë inceneratorit si çdo vend botës? Që korrupsioni edhe çdo ndiqet nga procedura. Pse? Sepse procedura qon urgjent, jo me kod vënuar. Lali Vjesin dhe procedura qon urgjent atje edhe Agaçin dhe Edi Ramën. Tani prandaj e ndajnë dhe e pjesëzojnë dhe duke kjo është drejtësia. Shqiptarët duan të shohin kush është përgjegjës ligjor për firmosin e koncesioneve dhe vjedhjen e 430 milion euro shtetësi. Dhe sot koka e Ilirbeqës si u shitet si trofe nuk ka lidhje me vjedhjen në shëndetësi. Ka lidhje me një drejtor. Pra sot shqiptarët duhet kuptojnë është arrestuar një drejtor që ka vjedh fondet e BE-s, po jo ai që ka firmosur koncesionet. Po i cili ka qenë ish ministër i një përgjithësisht më transhiton. Mund të jesh edhe ish mbret, un po flas, nuk është arrestuar ministri i Lekarës. Po një vështja këta mistuar zoti Noka ju dëgjuat para pak ditësh që kishte një lajm në qarkullim për disa masa sigurie ndër të cilat rezultonte dhe emri i përbashkëtuar. Dhe po ju them nga informacionet e mia ka një kombinim të Dumanit me Irena Manekun për ta bllokuar këtë proces. Dhe shkoni shikoni se keni ke si Irena Gjoka Manekun. Procesi në këtë rast shkon gjeni. Nëse ka masa sigurie të zohet, copzohet dhe bien akuzat një nga një zonjë. Kjo këtë bëhet. Edhe këtë po bën Dumani, këtë po bën Irena Gjoka Maneku. Sot dhe Sule? Po kupton ti, ja a do të drejtim ti. Ekstra e drejtim duhet ta duam secili prej nesh. Po pra, a e don? Sigurisht. Atëherë po ju them unë. Si mund të rrit drejtësi? Një gjyqtare që është përzën nga shteti grek për mashtrim, dhe e dënuar për mashtrim, dhe e ka fshehur. Drejtësia është ajo
përfaqëson drejtësinë e zonjë. Dhe s'është bërë asgjë. A ndodh në vend botës një gjë si ndodh në Shqipëri? Është e arrestuar, e ekstraduar, e dënuar për mashtruese. Dhe ti e ke simbolin e drejtësisë sot në Shqipëri. Por ku ti flet për drejtësi? Ju flitet mos shqiptarëve pas kësaj rasti për drejtësi? Kur në kur. Si mund të flasit për drejtësi ku ke liderin e opozitës ti të burgosur pa prov, pa fakt. Ndërkohë që dhe pa akuz, ndërkohë që këta janë me prova dhe fakte që i gjithë gjithë shqiptarët dhe bëjnë gjithçka për ta pjesëzuar që ti të urzojnë akuzat. Drejtësi është kjo, është drejtësi mirë, gjithë drejtësi politike janë pengje, dumani është peng. E kam thënë unë. Kjo zonja mbahet peng me këto dhe përdoret. Se po të ishte e pastër nuk firmoste budalliqe kjo që ka firmosur. Por fakti që ja din këta dhe kanë bajt pen dhe detyrohemi firmos çfarë duan. Pra vazhdoni të besoni në pengmarrjen e atij dhomës. Nuk vazhdoj të besoj. Vazhdoj të kem prova dhe fakte që kjo është e vërtetë dhe po jotem. Sa ka bajt edhe njërë, sa ka bajt lista? Prova që zoti Dumani është pengje i Tiranës. Sa ka bajt lista? Në vim momentin do të them në cilat. Akoma s'ka ardhur momenti për t'ju thënë gjitha, do t'ju them gjitha. Që do të thotë se keni prova që aty Dumani është pengje i Tiranës. Do vim momenti do t'i themi, po. Dakor, po, ke i qytetari thjesht, po metin që shikon një listë shumë gjatë, këtyre gjithë personajëve cilët janë maqëratës. Po bëjnë gjirot e dyrët e spakut për t'i hedhur opium shqiptarë. Jo, më jo, se ke i këtë janë për pranga sotë. Zdenoka i lirpeshe nuk bëri gjiros? Zotri, a të gjionë të, zotri, a ta të bëjt deklaratu? Dhe diska të bëjt deklaratu të në situj? Po qërën si e kamre? Mjep një mua 430 milionë se përshkëdo në burg. E fërsh të gjithë rjeti këtë sot. Mi jep një mua 430 milionë. Jo, parat. Jo, shumë rëndësishme. Mi jep. Jo, e ti. Moralisht për shumë. Jo, do të thotë. Ajo është me dëshirë, bëj bukur edhe për ty. Është morale këtu zoti Noka. Se a di kush mora më të rëndësishme ato lekë si sa? Jo, si jam i gatshëm të vjet zonjë, se kam qenë këtu. Po se po bëjmë për abuzim. Jo zonjë, jo, nuk thash 10. Thash. Jo, ta marr. Më jepni mua 430 milionë, thatë po shkojmë burg. Jo, më sungut, ta them unë. Zonjë, mos i kap gjërat për bishti, kapi ku do të kapur. Për saktësi, sepse po ju ndjek një publik para cilëve keni përgjegjësi. Mos i kap aty ku kapin. Po thoni 430 milionë, më jepni mua dhe unë shkoj bëj burg. Jo, bëj unë burg për bishti. Ta them unë pse? Sepse unë kam qenë ministër dhe ka hetuar ky skapi Dumanit, ka hetuar Sajmir Tahiri me Zami Shtyllën dhe një cent nuk kam menduar ndonjëherë në jetën time ta abuzoj. Dhe sot studio jeni shprehur i qetë pavarësisht se ka një hetim hapur në dijenin tim. Jo, s'kam problem, kam tjetër kundër. Ndërsa këta vjedhin 430 milion euro dhe nuk i hyjnë gjemë mërkëm dhe kapen ndalohen për abuzimin me fondet e bashkimit evropian. A di çfarë thonë? Po ku ka çdo ku do t'ia djesh se do ta ndalosh një vit 2-3 ditë. Ku ka vjedhur 430 milion euro? Po më zonj. Kështu këtu në këtë sistem që jemi sot, ne dhe në këtë desi, kush ka qenë shtetari i ndeshëm, ndihet keq sepse trajton njerëz si budalla. Po prandaj nuk është korrekte të thoni më jepni 30 milion se unë presi ministrin nesër. Po për mua dos. Ja di pse? Sepse para dinitetit tim unë që kam qenë shtetar i këtij vendi dhe nuk kam parë cent me sy dhe jam hetuar dhe jam hetuar kështu, siç ka hetuar Zami Shtylla me Sami Teri, nuk e don kush. Dhe ka parë një presje. Ndërkohë këta 430 milionë dhe dalin më balartë se ne, dalin më krenarë se ne, japin dhe morali ke parë dhe në parlament, që janë gjithë vjetje, atër shfarë për të mungesën e morali të uaj. Jo, morali tim, morali në drejtësisë. Morali të uaj si opozitë për juve individualisht. Unë me këtë që thasht, rëzoa duat godas morali në drejtësisë, se s'ka morali këtë drejtësia sot me. Po, për nuk mund të jebni këtë mesaj, që nese mund të vjedhni dhe jenit gatshëm që për gato 430 milion të bëni burë. Zoni, nuk tha kush vjedh, thash mi jep, nuk thash ti vjedh. Po në këtë rast për abuzim. Jo zonjë, jo më jep po them ti. Kjo është. Jo. Po ti marr nëse nuk abuzon. Politika e Delit. Merja Beqe, shkolë. Nëse nuk abuzoj me Merja Beqe, nëse shkonin bënë një ushtar për tjetrin ose futet në burg për tjetrin. Ti jeni vitur që Beqe nuk më jep as mua as ju, nëse nuk abuzoj me detyrat tona. Po merja diku erë vjet. Nuk është mesazh i bukur. Tani, mirë, atë mesazh e diun se jap, mos u zgjidh ti. Po si pra? Çfarë politika e Delit se e keni dëgjuar? Dëgjoj mua tani, le ato ti. Jo, po kështu ka qenë, por çfarë jam duke thënë? Shkodër bodë ushtar. Mesazhi im zotëri është ky. Është ky. Me drejtsinë e sotme. Ore më shpjegoni një gjoti. Si shpjegohet që vazhdojnë bëjnë që kap? Pse nuk tremen nga drejtësia? Vazhdoj sot më sot. Sot më kam shokë të mi që kam marrë fakultetin mjekësisë dhe i punoj mirë. Sot kanë urdhër vazhdimisht çdo ditë. Të përsojnë. Mos bën check-up dhe prit. Pra, është një marrëdhënie kontraktuale që vjon. Firmosin mo letra check-upi pa inekzistente. Letra check-upi jo reale, pa vërteta. Si ka mundësi që po guxojnë dhe bën këtë gjë ndërkohë që është. Po, ta them guxojnë se kanë urdhra.
Urdhra nga e prorë, urdhra. Po, po, nuk të nuk të firmosin e ripurdhër sot. Sot në çdo spital të Republikës së Shqipërisë ka vazhdojnë dhe firmosin analiza që kapi të pa që se ka budalen e koma. Janë profesionistë që duan të bëjnë sakrificë për Ilir Beqën. Urdhër nga e prorët, më zonjë, një sakrificë. Urdhër do firmosësh. Po, si... Gjotë se diundashe. Ligji është ligjë, më burë. Ligji është ligjë në teori, por në praktik të gjithë. Ligjë të përgjigjet personalisht. Kjo është ngarkesë penale, për cilë nuk besoj se për njëri më sakrificë. Jam duke ju thënë, në gjitha spitalet, drejtorët vazhdojnë të urdhrojnë vacit për të plotësuar me numër, kaq që kape duat i bën si bën firmosi Bieri. Unë pyes, a ka më vartur që pranojnë të vetë sakrifikohen, do të shkojnë nesër në qeli? Po, mase ka njerëz. Po mirë, le të çfarë është fran duke ju thënë? Pra, a di çfarë është kjo? Morali i të ndeshmit në qeverinë e Rilindjes është zero. Morali të ndeshmit dhe i njeriu të shtetar që do vendin dhe shtetin e tij në drejtsinë e Edi Ramës është zero. Për këtë thash ato gjithashtu. Pra, çfarë është? Në këtu nuk e njeh kush as të drejtën, as ligjin, as moralin. Këtu Maliqi dhe regjia vendosin për gjithçka. Ndaj e thash. Prandaj u pyeta për fabulën e moralit tuaj. Problemi është këtu, që të jemi të qartë. Ju bëni mirë që të bëni betejën politike dhe aty jemi rregull bash. Por duhet jeni shumë kujdes sepse jeni aq më tepër i Partisë Demokratike që është forca kryesore opozitare. Dhe përballë keni mesazhe të cilat nuk janë për te brenda rrethit ngushtë aty. E iku betejën, mbaroj betejën me bashkën tani. Do të thon kush ishte. Tani keni betejë elektorale. Po jo, po jo. Ju më unë kam punë, unë betejën e kam me. Pra mirë, pa vënë sa zgjilloj tani. Unë betejën e kam me hajdutën. Jo, jo, çështë tani keni. I janë lëshuar ti, janë lëshuar ti popullin e këtij vendi dhe po e vjedhin nga mëngjesi ndar. Dhe si ka mundësi që sa më shumë dëgjoj kryesorë tani. Dhe si ka unë kam detyrën detyr e vet, kam çka ti ke kam detyrën. Do bësh detyrën qytetare me dhe mund të ti të gjithë. Të lutem, unë kam se unë jam i votuar për atë punë. Tani më dëgjoj. I janë lëshuar këtij populli dhe këtij vendi duke e vjedhur. Më shpjegoni vetëm një gjë, që të dal prapë tek ajo që thash. Pse se nuk i thash pa qëllim? Si shpjegohet? Kush ma thot mua, le dal Dumani, Irena, Gjoka, Maneku, Shpata, le dal edhe Ramat, më shpjegoj. Si ka mundësi që sa më shumë përpiqen t'i bëjnë me propaganda, reklam, drejtësi së re, aq më shumë vazhdojnë shtohet vjetet në këtë vend. Se normalisht në një vend që ka drejtësi dhe drejtësia bën punën e saj, duhet stopohen, duhet tremben. Njerëzit e mos vjedhin. Po këtu kudo që shkosh, në çdo drejtori, në çdo sektor, kudo vetëm shtohet vjedhja. Sot nuk kam mosur oni ja 11 vite qeverisje, 3 mandate. Zon, një përgatitje për një mandat të parë. Atë dashuroj gjë edhe gjë tjetër me fakt. Tashim më dëgjoni. Në rast se do të kapet një Platon më dëgjoj. Nga jeta e drejtësisë, një personazh i opozitës. O Platon, duhet ja i minor 100.000 rjeta me kap këtu. Më dëgjoj mua tash se do të them unë gjë shifër zyrtare. Por nuk dëgjoj mua. Nuk do i bëni mirë. Më dëgjoj mua. Subjekti tuaj. A e dini që vetëm shtypja se le mos e për subjektin tim kujdese mua jo ti, po më dëgjoj mua tani këtu. A e di ti? A e di ti që analizat janë edhe për çka duhet bërë? Më dëgjoj. Do të konsideroj gjitha për çka duhet bërë. A e dini ju që KLSH-ja, raporti Shqipëri, raporti KLSH-s. Sa është vjedhja e kapur nga KLSH-ja nga institucionet shtetërore në këto 10 vjet? E dini? Ta them unë. 10 miliardë. Pra, shqiptarët duhet dinë, të faktuar nga KLSH-ja, kjo administratë e babzis vjedh 1 miliard euro në vit. Të faktuar nga KLSH-ja. Sa të tjera që nuk i kap dot KLSH-ja, a kuptoni, kemi të bëjmë me qeveri. Kemi të bëjmë me një lukuri hajdutësh. Jo, jo, rezultati kjo është shumë e ulët. Kjo është shifra e KLSH-së për proporcionalitet me 11 vite të qeverisë. Dhe po ju them unë. Dhe po ju them unë, a e kuptoni, pra nuk ka të bëj kush në këtë vend me qeveri. Në këtë vend ke të bëj me lukuni hajdutësh që çohen në mëngjes, ndryshe nga ne që çoheshin në mëngjes për të punuar për shtetin, për Shqipërinë dhe për këtë shoqëri. Këta qohen në mëngjes vetëm duke projektuar çdo vjedhin, sa do vjedhin, si do vjedhin. Ne shkojmë në darkë në shtëpi, të raskapitur nga puna, në shërbim të shtetit, ligjit të shqiptarëve. Këta shkojnë në darkë të gëzuar sepse shkojnë me thas dhe bëjnë rivalitet me njëri tjetrin, cilin mbush tesi më shumë në darkë. Zotë Noka, sa do të thotë se do të quajnë rezultatin e darkës, nuk besoj se shkojnë më kaq të gëzuar në shtëpi, ose të gjithë shkojnë gëzuar, harroj. Vazhdojnë të jenë gëzuar? Unë nuk pavarësisht se kanë kolegë dhe njerëz të tyre bashkëpunëtorë në qeli. Atë thotë, atë ja bëjë një pretendë sot. Ilir Beqa, bajeni mentu, do dënohet maksimalisht 3 vjet.
Dhe prane jo thashit ato. Te loka nga e dini ju sa do dënohet. Majri mend to që po jo themon. Ju mban mend memoria televizive ku do të jeni sërish. Edhe 430 milion euro të vjedhura. Po. Ë? Ku janë? Para i thash mi jepni. Pse? Sepse 3 vjet do t'i bëj, por do të gëzoj 430 milion eurove. Kaq është historia. Është ndërtuar ky president, po thonim. Kaq është. Sot nuk ka ndërkohë ju po bëjnë gati për një protestë kombëtare. Megjithatë keni thënë ditën e sotme që i paraprin protesta e më pas do të ketë mosbindje civile dhe kryengritje. Çfarë nuk kuptoni kur e thoni? Do të thotë që në këtë Shqipërinë tonë është mbush kupa. Në këtë Shqipërinë tonë nuk e gjen dot veten asnjë në Shqipërinë e rilindjes, domethënë. Në Shqipërinë e rilindjes nuk e gjen dot veten asnjë shqiptar i ndershëm, asnjë shqiptar patriot. Në Shqipërinë e rilindjes e gjen veten drejtor, ministra, zëvendës ministra, batakçi, hajdut, kriminal, mafioz, trafikant. Kjo është, për këta është parajsa. Shqipëria e rilindjes dhe Tiranës, për qytetarin është skëter, është mëndzyr, është e pajetushme, dhe shqiptarët e ndershëm në Shqipërinë e Tiranës kanë dy rrugë, ose të luftojnë për të mbjetuar dhe të përballen me regjimin, ose të ikin. Nuk është rasti që kanë ikur 1 milion banor nga kjo, nga Shqipëria e Tiranës. Ju kujtoj që Shqipërinë në tokën tonë kanë kaluar pushtues nga më mizorët dhe kur nuk kanë arritur ta shpopullojnë Shqipërinë siç ka arritur qeveria e Tiranës. Ndaj ne i themi shqiptarëve, është koha të bëni krahasimin. Ishte qeveria e dyfishimit pagave, ishte qeveria e dyfishimit pensioneve, ishte qeveria që ndërtoi që Shqipërinë shndroi në kantier ndërtimi me tunele me autostrada. Ishte qeveria që arrestoi mbi 120 bandat më të rrezikshme të vendit dhe i dha siguri shqiptarëve. Ishte qeveria që liberalizoi vizat. Ishte qeveria që futi Shqipërinë në NATO. Ky ishte Sali Berisha dhe kjo ishte qeveria e tij. Bëni krahasimin e asaj kohe, krahasoni me qeverinë e që shndroi Shqipërinë, Kolumbitë e Evropës, me qeverinë që ndërtoi qindra aerodrome të trafikut të kanabisit me Shqipërinë. Qendër laboratorësh të kokainës, krahasojini me Shqipërinë, që është stre e krimit organizuar dhe e mafjes ndërkombëtare. Krahasojini me Shqipërinë, ku zyra e kryeministrisë është njëkohësisht zyrë e kartelit Sinaloa, ku këshilltarët e kryeministrisë janë anëtarë të kartelit Sinaloa. Kjo është, ishte Tom Rich, këshilltari i Sali Berishës dikur, po shi çfarë këshilltarësh ka. Edi Rama tani krahasoni Shqipërinë që ecet drejt Europës me Shqipërinë që po ecet drejt asgjikundit. Krahasoni një Shqipëri që qeveriset nga shtetarët dhe sot një Shqipëri që qeveriset nga mafia. Po dëgjoj dëgjoj tani. Dëgjoj dëgjoj. Të vinë keq ty se po jo më di po dëgjoj. Ti ke thënë për kaç herë? Ti the për ditur. Se po janë gjatë vërteta. Problemi është këtë një debat që ju zgjidhni ti. Po më tregon me fjalë vetëm se çka ka bërë. Nuk flas për ty, a di çfarë? Ti je të përnat i regjimit, u flas për qytetarin. U flas për qytetarin, jo për të përnat i regjimit. Qytetari, ai qytetari do di. Do di se çfarë do bëni ju. Çfarë alternativë do të bëni? Sa hapu jeni ju, mbyllen ju, të lutem. Po ja pra, ai është ide sepse ka pyetur për përnat e regjimit. I thoni të pushoj. Në rregull. Tani ku është historia? 4% e popullsisë sipas sondimeve ndërkombëtare janë në gjendje varfërie në Shqipëri. Nuk ka qenë kurrë. Dhe imagjinoni 44% e një shoqërie ku 1 milion kanë ikur jashtë. 47% e fëmijëve në Shqipëri janë të keq ushqyer. Dhe çdo të thotë keq ushqyer e fëmijëve, do të thotë që ata do kenë nesër probleme zhvillim, probleme në zhvillimin mental dhe zhvillimin normal biologjik shëndetësor. Pra, kjo është Shqipëria që po ndërton Edi Rama. Kjo është Shqipëria, m'fal. Në këto kushte me çmimet ndryshon me protestën tuaj kontar. Nuk ka nevojë fare të bëjmë debat sepse me taksa po shërbeni më mirë Ramës. Shqipëri me taksa më të larta, por me rroga më të ulta në Europë. Shqipëri që prona publike është plask tregu për qeveritarët dhe jo nuk është pronë publike për shqiptarët. Në një Shqipëri ku inceneratori
inexistent është skema për të vjedhur paratë e shqiptarëve e ngritur nga qeveria në një Shqipëri ku vjedhet porti toka e portit Durrësit dhe askush nuk marr përgjegjësi, në një Shqipëri që vjedh Erion Veliaj dhe dënohet Sali Berisha që s'ka prekur cent me dorë të taksë shqiptarëve në herë, në një Shqipëri që krerët e krimit organizuar emrojnë ministra të brëndshëm dhe drejtor policie, në një Shqipëri që kopola e policisë është shërbëtore e trafikantëve të drogës, jetojmë në një Shqipëri që vidhen jo vetëm subvencionet që i takojnë shqiptarëve, por edhe subvencionet që vinë si pasojë si efekt i ndihmës ndërkombëtare për vidhen e fondeve, domethënë dhe fondet e taksapaguesve europian, jetojmë në një Shqipëri ku nuk ka siguri. Në këtë Shqipëri ku Shqipëri, jetojmë ne se e bëtë të plot po, për bledhe linjë duaj krasore. Tani, shqiptarët do bëjnë krasimin dhe shqiptarët me datë 11 korrik janë tëftuar të gjithë. Jetojmë një Shqipëri pashnetësi, që shnetësia faras që përmtoj Edi Rama është mahtë. Dhe për të gjitha këto dhe shumë të tjera, çdo qytetar i këtij vendi, çdo shqiptar i ndershëm që e don vendin e tij dhe nuk don që të jetë i vjedhur, i nëpërkëmbur, i dhunuar dhe i mashtruar, duhet të vi në protest. Të protestojmë për një Shqipëri më të mirë, për një Shqipëri normale, për një Shqipëri që ecën drejt integrimit dhe jo drejt asgjë kundit, siç kurrë çon Edi Rama. Pse do të jetë ndryshe protesta kombëtare 11 korrikut? Meqense prisni për një hap të parë dhe më pas paralajmëroni mosbindje civile deri në kryengritje. Do të jetë protesta 11 korrikut. Do të jetë dita që qytetarët shqiptar do të ngrenë zërin e tyre. Do të jetë dita që mafia në pushtet do të dëgjoj oshtimën e zërit qytetarëve. Do të jetë dita që shqiptari sovran do të ushtroj vullnetin e tij politik në bulevardin Dëshmorë të Kombit, si vetëm i vend ku i ka ngelur për ku i ka dhënë hapësirë ky regjim për ta ushtruar atë vullnet. Kjo është zakonshme që i bënë njerëzve për të solidarizuar dhe të tashuar me protestën. A ka diçka ndryshe në agjendimin tuaj kësaj radhe? Çështja e skenarit është tjetër gjë. Un do të jetë një protestë tërësisht qytetare, po jo them un. Do të jetë një protestë që ne do dalim gjithë me familjet tona, sepse shqiptarët, çdo shqiptar me familjen e tij duhet ta gjej veten tek opozita dhe tek reagimi i opozitës, sepse janë të gjithë të vjedhur, të gjithë të dhënuar, të gjithë në pushtetin e krimit, të gjithë janë ndihen si në shtëpi në vendin e huaj, në vendin e tyre, dhe kjo është më tragjike. Nuk ka gjë më dëmshme se shqiptari të ndihet i huaj në vendin e tij. Në këtë pikë e ka çuar Edi Rama. Se shikoj ju themi gjot, por edhe për drejtësinë, shqiptarët do të protestojnë. Pse? Dosja klubit Partizani, Sali Berisha, pse është i burgosur? Dosja klubit Dajti, ka njëtë procedura, bila tje Edi Rama ka dhe dhe për kull, se të për... Por, nuk ka asë një jetim, Dumani, nuk ka asë një jetim. Sali Berisha mbahet i burgosur, pse vëndri zhvilloj pronën e ti, vetëm për këtë arsye, sepse si pas Dumanit, dhe Irena Gjoka Manekut, familja e Sali Berishës apo familjet e demokratëve nuk lejohet zhvillojnë asnjë pronë. Ata duhet të rrinë në çadër, mos kenë shtëpia, ata s'do të kenë makina të ecin me karrosa sipas. Drejtësia nuk është vetëm Altin Dumani dhe Irena Gjoka. Kto janë simbolet? Ju e dini stilin e dosjeve që sot janë në kryezat e skaqit. Kto janë simbolet e drejtësisë re. Dhe kjo është drejtësi, këta janë simbolet edhe drejtësisë politike dhe pranë shqiptarët do të protestojnë. Le të qëndrojmë te protesta. Sot në Suri 11 korrik, 11 korrik, ora 20, i ftojmë në bulevardin Dëshmorë të Kombit. Protest qytetare që do t'i paraprinë një kryengritje. Po nuk e dëgjova fjalën kryengritje, apo do e bëni? Është dëgjuar sot në paralajmërimin e sotëm, do t'i paraprinë një kryengritje dhe mosbindje civile është thënë nga eksponentët e opozitës. Çiko, nuk ka ne gjë të bësh protest, ka një mijë arsye për të bërë protest. Shqipëria ka plot probleme. Edhe në një farë mënyrë, një shoqat mblodhi shumë më tepër se sa Fultoria për të bërë përpara spitaleve njerëz. Pra, ky është problemi. Nuk mblodhi. Mblodhi sa duhej se ne kemi diskutuar në këtë studio madje. Po, se sa Fultore mblodhi. Motivacione për protestuar, a ka mundësisht do të respektojmë këtë aspekt. Me gjithë dashurinë që ke për ata që paguajnë, un jam Partia Demokratike. Po, pavarësisht çfarë sa gjëra ti. Ti të paguajnë për shtëpi dhe për shar, por duhet të kesh parasysh një gjë.
ne jemi partia demokratike dhe opozita. Dëgjom. Me gjithë keqardhë që keni, me jep kontina. Me gjithë keqardhë që keni. Jo, unë jam mësuar dhe jam ndjem komod edhe me Sharës ndaj opozitës sepse shiko këtu. Këtu paguhen analist, tash të quajtur, që janë të përlant për të mbrojtur regjimin dhe për të sulmuar opozitën. A thua se po dëgjosh analist të tillë, a thua ti që në Shqipëri po qeverisë ka PD-ja, qeverisë PD-ja, po qeverisë PD-ja, dhe po ke qeverisë ka të merë PD-ja, dhe Edi Rama është në opozitë. Po se e pesha tha? Çfarë thash? Nuk tha as shpifje dhe as akuz kundrejt jush, po flisim për kauzat dhe arsyet që kanë shqiptarë për protestuar në datë 11. Për sa i përket sente, le ta vijojmë aty, le ta lejmë të qetë çikët e zotin Noka, domethënë të marrë vetëm pas fjalimit gjatë që bëri. Jo, zoti Noka nuk ka arsye të jetë qetë për gatitjet për protest. Paq më tepër për një protest. Unë jam gjithkohë në punë, nuk është gator, rri qetë. Nuk është kur e ngritej domethënë. Kur vit dita që të kemë nevojë për të qenë qetë në punë. Ajo çfarë them është realisht ne çfarë çojmë kjo pozicion nuk është fakti domethënë që të mos bëj punë sa e si pozicion. Që të bëj betesë e saj politike. Po unë asë çfarë jep më te qytetarit. Nuk është problemi thjesht për të bërë një retorik të sërgjatur të fakteve në cilat ne vetë kemi thënë që ka një problematik të shtuar të problematikave të si të korrupsionit, të abuzimit dhe pushtetin dhe kjo është një fenomen i cilu nuk ka prek vetëm një anë, por që është një vimësi 30 vjeçare në shtetin shqiptarë. Tani nuk mund bëjmë këto ndarje me thik, ne ishim të mirë dhe këta janë të qitë. Po më posë, unë jam pikërisht nga ta... Më gjej mua testin PISA në kohë kur qeverisja unë, më gjejti, sot e di që farë kjeti sot, ti që më mbronë, sot testi PISA të nëzirë ty pas Palestines, mo. Palestina është luft, nuk është ashtë shtetë. E kupton të dikuj ke kata ndisur atë arsimin në Shqipëri, po më gjejti, po përre themu, gjdo print që ka fëmijën në shkollë në Shqipëri, duhet protestoj, sepse paguajnë sa frëngu punës dhe fëmijët nuk marrin arsim, sepse është mbush me militant të rilindjes dhe ka këta ndisur, e kuptoni ku ka, më thoni ju që këtu do t'i dhe ndoreqe shdo qeveri Palestina në luft dhe Palestina nuk është as shtet dhe ka arsimin më përpara se Shqipëria, kupton ku jeti? Koncepti që nëre ti është pikërisht sepse ti e duke si anti-shtet, sepse pavarësisht problematikëve që ka. Unë them që ta mbështes shtetin dhe ta forcoj atë. Kurse ti më del me teza që janë komplet kundërta. Ti po mbështet mafin. Absolutisht pra. Ti po mbështet mafin. Po ç'mafia mor, ç'mafia. Mafia. Ku janë pjesën e Shqipërisë? Unë them këtë tjetër gjë pra. Ti po flet si shërbëtori mafias po. Pikërisht ke gjithë elementet, ke gjithë elementet për të bërë shtetin. Të mbështetem te Edi Rama, te Ilir Beqa, te Elia, ku do mbështetesh ti? Të tjerë. Ku? Qose ti mund ta mbështesësh zotin Rama. Ku? Ja, është retorika. Te bandat kriminale mban gjithë diskursin tënd, vetëm ke çështja partizani dhe që ky është faktori për të dhënë masën. Nuk kishte një listë të gjatë për të dhënë. Jo, pra se nuk është standard ai. Un them këtë gjë, ke dëgjuar një herë që thonë që të procesin me fol, po lërmë të japin teza të tjera, dhe jo teza të tilla. Po jo marti se padronëve të pushtetit po lërmë padronë se pastaj çështja ku delegojnë padronë. Çështja Çështja në fund fare kemi elektoratin, nuk e kemi mua. Zotë Nesuri, cilë elektorati? Më thoni në një fjalë, se duhet shkoj të zotë Nesuri. Problemi është se ti nuk arrin të reflektosh, ke një problematik tjetër e cila ty të ngurtëson, të kalcifikon për atë gjithë atë që je. Zotë Nesuri, për elektoratin po flasim, njerëzit kanë arsye për të protestuar në datë 11. Ke pikërisht ke gjëra thelbësore që duan ata. Këto janë thelbësore. Po jo, por nuk janë këto thelbësore, sepse këto janë vetëm ajo mënyra se si do të implementosh, si të punosh ti ke dëshirat e tua. Çfarë duhet të bëj zotë Nesuri dhe pse përjashtoni protestën si opsion? Sepse qytetarët sot nuk i ndan këta. Dhe ky është problemi, që këtu ka nevojë për një transformacion shumë të madh politik. Dhe po nuk u hap kjo gjë. Nuk i ndan për shkak të vimësisë së 30 vjeçare tonë ju, por ka tre mandate qeverisë kjo qeveri. Se unë do përfitoj njëra palë, në kurrisë palës tjetër, për qenë të njëjtat personazhe, harrojnë që nuk ka për ndodhur asgjë. Sot Nestor ju e përjashtoni jo, protestuarit si opsion. Çfarë do të thotë nuk ka për ndodhur asgjë? Bëj shënim aty. Qose ti nuk arrin të hapësh. Tani më dëgjoj. Nuk do të ndodhë absolutisht asgjë. Duhet të hapet dhe jam të shih i hapur ke të drejtë. Por jo të thuash janë të njëjtët, sepse s'mund të barazosh ti. Po ti deri tani më thoshe mua nga Polandi tjetër kujt, kurse unë tani po dal me teza të tjera. A më dëgjoj gjë? A pra më, po të rishi çika ato. S'mund të barazosh ti mua që kam qenë shërbëtor i interesit publik,
me Sajmir Tahirin, po unë i kujt kam qenë? Që ka qenë abuzator. Po unë i kujt kam qenë? I taksave dhe interesit publik. Jo prit. Këtë barazim se vendos ti mes Hajdutit dhe atij që lufton Hajdutin, s'mund vesh barazim. S'mund barazosh kurti Sali Berishën, që është simboli i ndikimit dhe antikorrupsionit me Edi Ramën që është simboli i krimit. Unë nuk mund të besoj diçka që ka mbaruar konceptin e vet dhe emisionin e vet. Platon më dëgjoj. Qofse, po jo. Interesi më i madh dhe strategjia më e mirë e PR-it, dritie kanë çuar në regjimin e tij është kjo. Vemi shenjën e barazimit. Sepse duke vu shenjën e barazimit fitoi unë se unë jam pushtet dhe blej dhe impresionoj. Nuk ka kush shenjë barazimi. Është të krahasosh Sali Berishën dhe qeverinë e tij me Edi Ramën dhe mafinë e tij në pushtet, të krahasosh natën me ditën. Këtë duhet ta kemi të qartë. Prandaj, hija shenjën e barazimit dhe gjithë kanonin tuaj. Zoti Sulem, thoni çfarë prishmërisht keni për 11 korrikun? Po gjithmonë PD-ja ka arritur që të bëj protesta të mëdha. Besoj do jetë më e madhe, ndisur edhe nga ngjarjet e fundit. Do bëj një sensibilizim të popullit opozitar dhe të opinionit publik të shëndosh që beson, por Edi Ramën nuk do ta shqetësoj. Nuk e tron disi, megjithëse është dhe dita që përkon me vendimarrjen e gjykatës për zotin Berisha dhe zotin Maltes. Jo se nuk duhet ta shqetësonte. Më fal, shqetëson se është komplet një mjek. Imagjino me fjalët e tua. I dashur, dëgjoj. Kam mbërritur një mesazh për sa duket në të gjitha zotin Sulë, zotin Shturi. Kam mbërritur një mesazh, le ta lexoj. Në të gjitha ndërmarrjet shtetërore dhe shtetërore, tatimet bëjnë presion edhe drejtorët. Për që kap falco për të plusuar numërin që kapi. Ja ku e kam SMS, është mjek burguj. Që ma qonë. Sot e kësa gjite. Kjo është, parëni për e dhe thash, ore me po të ketë frikë nga drejtësia, si e bëjnë këtë? Nuk kanë më, drejtësia bërë zhurë për propagandë, drejtësia e regji, ndërko që jashtë pëndodhë. Ti së gjenë do të njësë për një mesaj tjetër, që që më thotë, që që pritë? Një mesaj tjetër, mesaj tjetër më thotë, o zotri, të lutem na përmend në pensionistëve. Jemi duke shkuar për dhjam qeni si pasoj e ketë qeverisë të këti regjimi. Pensionistët janë më të dhunuarit dhe më të ketë trajtuarit. I kalon, është të vërtet. Ndaj ftoj unë sot këtu, shfrytëzoj këtë moment, për të ftuar çdo pensionist. Duhet të hapet unë mesazhin. Çdo pensionist, po i kam këtu. Çdo pensionist, kam dhe me ju bile. Që është i shkelur, që është i vjedhur, që nuk ka mundësi të blej ilaçet, nuk ka mundësi të mbyll muajin. Metallin që i ka bërë Edi Rama dhe qeveria duhet dalin protesta jo. Protest, sot nuk ka pensionistëve dhe çdo targeti tjetër që vuan nga këto sindroma problematike, duhet i thoni çfarë do të bëni ju për ata ndryshe nesër, jo vetëm të ftonin protestë. Ju a thash. Tani e bëre emisionin mbyllë emisionin. Programi ynë elektoral është duke u përgatitur. Kryetari i Partisë Demokratike dhe njëkohësisht opozitës shqiptare Sali Berisha ka paraqitur disa pika. E para, 1. Dyfishim rrogash dhe pensionesh. Pra çdo pensionisti, Partia Demokratike do t'i ofrojë dyfishin e pensionit. Çdo nëpunësi, çdo rrogtari, dyfishin e rrogës. Sot ti dyfishin e rrogës. Pse? Sepse deri tani janë tallur subvencionet. Do të dyfishohen subvencionet se deri tani vetëm vjedhin, nuk bëhet fjalë më për subvencione. Dhe duhet jetë një plan, një përllogaritje ku merren këto para, cilat fonde do të shfrytëzohen se dhe Edi Rama foli për shëndetësi falas, foli edhe për rroga dhe pensionet e dyfishuara, po ju e dini inflacionin e rritur, çmimet e shpërtës, edhe si jetojnë shqiptarët sot sapo e that. Të falenderoj, shumë, ke bërë pyetjen më thelbësore që duhesh bësh. Ç'të duhet të thoni ju shqiptarëve? Të falenderoj për pyetjen. Pse? Me përgjigjet gatsh. Po. Tani jo, përgjigjen gati nuk e kam. Jo, ka. Pse? Jo, sa i mendon se kemi rrëfuar. Jo. Nga që rrëfuar, mendon se rrëfuar vetëm. Tani ato 7 miliardë që na KLS-s do ta fusin këtë. 10, jo 7. Po 7 e kam ose 10, 10 e kam. Po qofshin dhe 5 apo. Jo, më padyshim, ata i kanë çuar. Ata i kanë çuar me mesazh 7 e ka gabim se 10 është letra. Më dëgjoj mua tani. Vazhdo. Ka një rrugë më të thjeshtë. Cila është? Rruga është më e thjeshta. Mjafton vullnet politik e dashur Alba. Frenohet vjedhja dhe parat ku do t'i marrin këtyre hajdutëve që nuk jau merr skapi. Ato 430 milion euro që u janë vjedhur shqiptarëve shëndetësi nuk do të mund t'i gëzoj kush. Do t'ju merr. Ato 130 milion euro të iniciatorit Tiranës nuk do të mund t'i gëzoj kush. Do t'ju merr. Ato 35 milion euro që i kanë këtyrë prona
5-2, organizata kriminale 5-2, do t'ju merren Arben Malokut 38 milion euro që ja ka dhënë Erjon Veliaj, do t'ju merren, do t'ju merren të gjithë hajdut, drejtësia, të gjithë hajdut, drejtësia për cilën do të bëjnë standarde. Do të thënë në të mirën e problemit të parë. Nuk bëhet më ky mohabet. Do të kontraktuale për cilat ne luftojmë çdo ditë dhe sot që bëhet fjalë erë zotë. Do të shpallet luftë me zero kompromis. Krimi të organizuar dhe korrupsionit. Dhe shqiptarët nuk do kenë frikë që të shkojnë te policia të denoncojnë, sepse pa mbritur, pa dalë nga policia, kriminali ju del ju zer rrugës sepse janë spionuar. Jo, krimi i organizuar dhe mafia do të ketë vendin vetëm prapa egurave. Po cila është garancia sepse këtë drejtësi do të keni edhe ju ndërtuesit? Ta them cila është garancia? Se besoj se ai Tindumani do vazhdojë të jetë aty ku është, në mos drejtues do të jetë profesionist. Jo, ta them unë. Cila është garancia? Ka vetëm një garanci dhe shqiptarët e kanë provuar, vullneti politik. Me vullnet politik ne i arritëm nga 2005-a. E mrapa arritjet që dyfishuam rrogat, bandat e krimit organizuar në Burg, ndërtuam 11.000 km rrugë, autostrada, ura, tunele, 1.000 shkolla, plotësuam, ndërtuam shkollat, ujësielca e tjerë. Pra, kush e bëri? Dhe me gjysmën, me çerekun, as gjysmën, jo 40% të këtij buxheti. Po meqense bëhet për garancitë e drejtësisë, ai është një pushtet i pavarur. Shqiptarëve do t'ju them, 40% e buxhetit që ka sot rilindja kishte e qeveria e Sali Berishës. Dhe arriti të bëj këto gjëra. Shikojni ju tash. Ka vjedhur kanë 11 vjet me buxhet mbi dy fish. Më thoni ju çfarë objekt, çfarë rrugësh kanë ndërtuar? Fuman Kashar është investim privat, po dhe jo me taksat e shqiptarëve. E vetmja rrugë që ka përfunduar është Fuman Kashar, autostrada, por investim privat. Më gjeni ju që ka mbaruar. Ë, ku është që e lam rrugën e nga Çuksi në Qafloç? Ka 12 vjet. 11 vjet. Ato rrugët që i lini të rrugëve ju. Pra rrugët i ka lënë rrugëve Edirama dhe çdo vizë pse? Sepse këta kanë vetëm i parim. Ç'është? Këta janë të gjithë të smur nga Tender Romania. Tender Romania. Tender Romania. Janë të smur që nga më i vogli deri te më i madhi. Ka një smundje. A duhet kemi frikë që mos riskoheni edhe ju nga kjo smundje? Mos josheni? Ky un po të them Sali Berisha apo un apo të tjerë koleg ne kemi qenë në pushtet. Dhe kur nuk ka ndodhur që të shkonte ndërmend jo të veprojmë një gjë sipër jo. Asnjëherë. I kemi qenë dhe jemi gardian të interesit publik nga Zoti Berisha në 2013. Duhet të flasim më sipër për një etapë tjetër drejtësie në raport me zonën e korrupsionit në qendër të departamentit. Më shpjegoj tani jo, ti shpjegoj vetëm gjë. Do të bëni ti dëgjoni. Ti durim se unë jam politikan e ti dëgjosh. Dëgjoj. Jo më jo se dëgjoj. Ju jeni politikan për të thënë gjëra si doni ju. Bëj të fala fugës. Jo më lefu, nuk e njoh fare. Ti komunikon me ata. Dëgjoj. Se po i shërben shumë. Më dëgjoj tani. Ku është çështja? Ta garantoj. Ma shpjegoni ju pra, me 40% buxhetit që kanë sot këta dhe ne bëm 11.000 km rrugë. Më gjeti sa kilometra rrugë ka bërë këta që kanë dy fishe gjysë buxhetit tonë. Një. Me 40% këtij buxheti që kanë sot këta, ne ndërtuam 1.000 shkolla dhe rikonstruktuar. Dhe ndërtuam me laboratorë. Më thuaj, ta kanë çuar arsimin politikan. Ta kanë çuar arsimin pas Palestinës, si është luftë. Kjo është arsimi këtu. Atëherë, fal. Ku ka shkuar parat? Pra, ndalo vjedhjen dhe merr ajo dhe pse? Nuk ka incinerator. Bloko, sekuestro, merr parat e incineratorëve, merr parat e kongjesioneve, merr parat 5D, merr parat ato, merr merr ai duhet të dëgjojmë ekipin tuaj të ekonomistë. Pas sekonda publicitet dhe rikthehemi me pjesën e fundit të debatit.
Rikthehemi drejt për drejt debatit në minutat e fundit për mbrëmjen e sotme dhe një pyetje fundit për Zotin Oka. Zotin Oka, përfundimisht, kandidati juaj për kryeministër si opozitës Sali Berisha? Zonjë, Partia Demokratike në historinë e saj ka patur dhe ka një traditë. Por përgjithsisht edhe politika shqiptare. Ai që fiton zgjedhjet, ai bëhet kryeministër i vendit. Pa, Shqipëria ka një kryetar opozite sot. Dhe ne përflasim për lider, për udhëheqës, politikan që aspirojnë, që ndorrojnë, që luftojnë ka sa duash. Por opozita shqiptare ka vetëm një lider. Dhe ky është Sali Berisha. Do ndonin shumë, do doja dhe unë base, do ndonin tjetë, unë që të ishim lidera, por lider është sot Sali Berisha. Dhe ky është një fakt. Çdo tjerrje tjetër në për studio është tjerrje e dëmshme për demokracinë. Lideri nuk mund të emrohet. Lideri është ai që merr përfaqëson vullnetin e opozitës. Deri këtu dakord me parimin, po për shkak të kushteve specifike ku ndodhet lideri juaj, a keni nevojë për një kandidaturë tjetër për kryeministër në këtë zgjedhje? Unë do doja që të kishte 1, 2 apo 3 kandidatura që kanë fuqinë politike, aftësinë dhe rezonimin në publik dhe në shoqëri të Sali Berishës. Nuk e kemi për fat keq. Është i vetmi që ka atë fuqi, atë potencë, atë rezonim dhe i vetmi që frymëzon, mobilizon dhe që i vetmi që e sfidon dhe mund Edi Rama. Sotin Oka, nuk është e vërtetë që keni një plan B sot që flasim, pra një figurë rezervë që mund të zëvendësojë Sali Berishën nesër në zgjedhje? Partia Demokratike ka padur dhe ka vetëm një plan. Plani i Partisë Demokratike është të përballet me këtë regjim, të arrëzojë këtë regjim, të krijojë qeveri teknike dhe të fitojë zgjedhjet. Me çdo kusht me Sali Berishën kandidat për kryeministër. Me atë që ka fuqinë e votës. Ne nuk kemi kohë për eksperimente, as për të mbjell, nuk mbillet e dashur, kjo nuk mbillet lisi në ujë, në det, mbillet në tokë. Megjithëse keni 10 muaj kohë, zoti Sulo? Shikon, ne tani do diskutojmë si duhet, kur s'ka ngjarje, kur s'ka akt, kur s'ka lajm, s'kemi si ta spekulojmë këtë. Çështja është që është një debat shumë i qofse do ndodhi është një debat shumë interesant, por ajo që të them unë në këtë kohë të shkurtër është që lideri që të kryej funksionet e liderit duhet ta ketë fituar leadershipin. Kjo thashë themnaja ose ky diskutimi, të quajmë diskutimi disi i pa mbështetur, i pa konfirmuar akoma, kërkon që të eksportosh, të ngresh, të bësh një figurë, për hir të disa mangësive që ka zoti Berisha ose disa. Dakor, lideri është i votbesuar, por mangësit janë këto, arresti i shtëpisë dhe nëngrata. Dakor, pra për disa gjëra nga këto. Disa pengesa, themi. Eksakt. Por kjo mund zgjidhet me një proces, pastaj proces gjedhor me aktin e zotit Berisha vetë duhet të ndërry. Ne kemi dëgjuar shumë që thonë, do vi andej, do vi këteje për figuri re, figure pa një losur. Sot e nuk kam mohon të ketë një figurë dërë. Po pra, sikur, pra, ne të thash, kjo nuk ka lajmë akoma, po sikur do t'ishte, ne do t'flasim, sikur unë qatë duhet. Për mua nuk duhet që një personi, sa do kreditet të mirat i këtë aji, nuk e japim dot, jo se resë duham, nuk e japim dot atun e leadershipit. E bën dot lider atë, si do t'a bësh? Po autoritetin, a jep dot, po mira demokrat, janë. Po flasim për një identitet që i plotëson një pjesë mirë këtyre kriterëve. Pa dyshim do të kishte opozitë. Do të bëhet, do të kishte. Ju duhet. Të kishim ca çeste. Do ta ndërtonim ju. Po ta kishim. Po çesteti ka Sali Berisha, ai ndërton ju, jo të tjerë. Kështu që un po ju them që duhet urë. Urën e kemi. Edhe që dhe urën ndërton ai që ka çeste. Ai u shërben kjo urë? Ai që ka çeste. Në 1 minutë vetëm sepse jemi në limit e kohës. Do. Çfarë? Gjithë diskutimi sot duket më të e përbërë lidhë me çështjen e protestës. Dhe unë mendoj se qytetarëve shqiptarë nuk intereson shumë se do bëjë një protestë më shumë apo më pak opozita. Por intereson fakti tjetër se çfarë a do të reformohet kjo opozitë, a do të krijojë një mash tjetër,
A do tjetë vërtet? Ai malisht, je i malisht. Do ta detyroni zonë nukat të shkeli kohën televizive. Me problemet e opozita e krajo qeveria, je i malisht, profundimisht. Po mos e zbulove edhe ka shpesë, shko nuk shko. Baj pak, e, kamuflo pak, kamuflo, kamuflo. Ju te me garanci këtë gjë. Qo se ju nuk ndryshoni, nuk do të ndryshoj asë gjë. Kur thoni nuk do ndryshoni, e keni fjallën për emrin e Sali Berishës, apo në tërsi për opozitën? Në gjithë aspektet, po qiko, fillon mentalitet një. Zotri, dhe, ajo është pjesë e fundit. Keni 10 sekonda tua. Ajo është pjesë e fundit e asaj, e ati kalvari, në cilin duhet jetë një opozitë e cilë duhet jetë alternativë. Që opozitë thotë se nuk do të bëj dhe s'ka kohë të bëj. Tani, dëgjoj. Është ka të bëj pikërisht me aspektin e tij. Pas një dite të me ngarkesë që kam patur dhe të lodhshme, nuk e mendoja që do të mbëni të qeshja, bravo. Qeshët. Po, nuk edhe qeshët. Jo, unë mendoj se duhet. Pse? Duhet se shqiptarët janë, dëgjoj. Do të qesh shumë se bashku. Shqiptarët janë të vjetër. Shqiptarët janë të dhunuar, shqiptarët janë të shkelur sepse fajin e ka opozita. Tani kemi të bëjmë sepse kemi të bëjmë. Sepse kshu i thot fuga. Yeah. Tani shqiptarët e drejtohen me fugën. Jo. Leje fugën e drejtohen fuga të ka thon. Po gjithmonë thotë që pagu. Problemi është von diktatorë që pagu. Deshe dhe e shqipët lart do të thonë nuk ka ja do. Po da bi kjo. Qoftë për ju do të resturi. Problemi kryesor se ti. Ti po nga qeveria se taksa nga taksa. Sepse unë në Marrok. Keni thonë qeveri. Ti përmend zotin Berisha. Qeveria firmos rrogën time unë Marrok si nga taksat e shqiptarëve. Po, autoparlantin e mazhorancës po bënë edhe ju? Autoparlantin e mazhorancës ja ku i ke. Po se po fisë për tjetin personal. Mos i katro, autoparlantin e mazhorancës ja ku i ke. 10 sekonda të fundit. 10 sekonda të fundit. Problemi zotit Berisha nuk ka të bëj me faktin e thjesht sepse është atje ku është. Ka të bëj pikërisht me aspektet e tjera se mund të ketë shumicën e demokratëve. Nuk të pyeti kush ka një problem me nuk ka asnjë problem zot i bësh atë mund të azhësh ti apo gjithë tamtamet e fundit. Ko nuk e zgjidh ti asnjë të përlandet e fugës edhe tramën nuk ka asnjë. Mos dëgjoj, po ti para punën po them që aty të ri. Mirë, se i shërben atë tjetër nuk ka vendosur asnjë gjë pra. Nuk kam ndërmend të dy. Pastaj do bëjmë opozitën. Po prap këtë gjë, po këtë bisedë plus fuga, po dëgjoj, po është retorikën prap. Nuk vinim pushtet o zotë Resturi, 10 sekonda tuaj. Po është fjalë e fugës normale atë. Po më tani dëgjoj. Se do të kesh vetë fuga. Çdo shfrytëzoj këtë moment për të ftuar çdo shqiptar në protestën e datës 11 korrik në ora 20 në bulevardin e dëshmorëve kombit. Çdo i ri, çdo e re që i është vrarë shpresa nga narkoregjimi, çdo pensionist që është dënuar dhe keqtrajtuar nga narkoregjimi, çdo bujk që i është vjedhur mundi dhe djersa e tij, çdo arsimtar që është sot i vjedhur dhe i dhunuar nga narkoregjimi, çdo në punës që rri atje si gjarpi në ngurë nga frika e heqe sot nga puna apo nga presioni politik për të ushqyer dhe detyrohet të ushqejë fëmijët dhe për të mbajtur gjallë me bukën e gojës ata, çdo i papun, çdo intelektual, çdo gazetar profesionist duhet t'i bashkohet opozitës. E vetmja rrugë, e vetmja shpresë që kjo Shqipëri të mos bjerë në honë dhe që kjo Shqipëri të ezë të ngrihet është të ngrihemi të protestojmë kundër tirin narkoregjimi dhe të arrëzojmë këtë narkoregjim. Janë të ftuar me datë 20 në ora me datë 11 në ora 20 gjithë qytetarë shqiptar në bulevardin Dëshmorët e Kombit, aty ku është selia e kartelit Sinaloa që në Shqip quhet Kryeministria. Do të ndjekim në datë 11 ju dhe ata që do të ju mbështesin atë ditë. Ju falenderoj që ishit pjesë e debatit sonte. Faleminderit zoti Sulë, zoti Resturi. Të nderuar shikues, bashkëndajemi këtu me debatin. Ju falenderoj për vëmendjen e treguar. Ritakohemi sërish të hënën me debat. Edhe atëherë në orën 20:30 minuta. Deri të hënën, miru takofshim dhe nga unë Alba Lishani, natën e mirë.